do tjetë kandidati partiz demokracia e re, kryeministrit Kiriakos Mitsotakis për eurodeputet. Beleri do tjetë në listë me 22 kandidat, edhe pse ndodhet pas hekurave në Shqipëri, ku me vendim të gjukatës e posaqme, është dënuar me 2 vite burg për veprën penale, korupcion aktiv në zgjedhje, kryer në bashkëpunim. Futja e Belerit në listë ka shkaktuar edhe debate brenda partisë. Ndër të tjera në ditar, juftoj të ndiqni. Është sot një ditë historike për Kosovën. Në Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës diskuton dhe voton aplikimin për anëtarësim. Ky hap vjen pas miratimit me sukses të raportit të relatores Dora Bakojanis, përmes të cilit u konstatua se Kosova ka përmbushur kushtet për të bërë anëtare e plotë të Këshillit të Evropës. Rreziku nga sulmet kibernetike dhe hakerimi vijojnë të përbëjnë një rrezik të shtuar për Shqipërinë. Më shumë se 23.000 pajisje teknologjike rezultuan të cënueshme kibernetikisht gjatë vitit të shkuar, sipas Autoritetit Kombëtar të Komunikimeve Elektronike. Izraeli nuk të rriqet nga planit i për sulmuar Iranin. Burime nga zyrtarë amerikanë, të cilët janë në djenit të bisedimeve të kabinetit të luftës në Tel Aviv, flasin për një sulm që pritet godas objekte të rëndësishme ushtarake. Irani paralajmëron kundër përgjigje. Katedralja Notre Dame e Parisit përfiton dal nga dal pamjen e saj ikonike. Pas gati 5 vitesh, punime shërin ndërthimi pas zjarrit masiv që dëmtoi rënd çatin e saj dhe bëri që kulmi i saj të shkërmoqet, ndërtesa historike po bëhet gati për t'u hapur në dhjetor. Përshëndes shikues të nderuar, mirë se vini në A2CNN, në ditarin informativ të mesditës. Do të cilim të kju në 3 orët në vijim zhvillimet kryesore të përmbledhura në 3 orë, por edhe përmes bisedave me të ftuar që do na bashkohen në vijim, për ta nisur me atë që pushtoi një ditë më parë mediat greke dhe jo vetëm, të cilat zbuluan brapa skenat se si kryeministri Kiriakos Mitsotakis vendosi të kandidonte Alfred Belerin, kryebashkiakun e zgjedhur të Himarës të dënuar për korrupsion zgjedhor. Gazeta Kathimerini shkruan se arsyeja kryesore që lidhet me fitimin e pikëve politike dhe jo për kauzën ligjore. Mediat greke zbulojnë prapaskenat e kandidimit të Fredi Belerit nga Demokracia e Re për zgjedhjet parlamentare europiane. Kathimerini thekson se djela ishte vendimtare pasi në kryeministri Kiriakos Mitsotakis takoi ministra përfaqësues të qeverisë dhe bashkëpunëtor të ngushtë. Media tjetër, Prototema, shkruan se një ditë më parë në zyrën e kryeministrit kishte shkuar edhe djali i Fredi Belerit, që kishte patur një takim emocional me zyrtarët grek. Pavarësisht kësaj, mediat në Athinë raportojnë se zgjedhja nuk ka qenë lehtë, pasi brenda Demokracisë së Re ka pasur zëra të fortë kundër kandidimit të tij. Megjithatë, Kathimerini konfirmon se ndër 3 arsyet që shtyn Mitsotakis të vendoste në listë emrin e Belerit, nuk kishin të bënin me procesin gjyqësor, por thjesht po përdoret për pikë politike. Së pari, kryeministri konsideroi se mospërfshirja e tij do të dërgonte një mesazh të gabuar, si dorëzim përballë Shqipërisë. Së dyti, në mbledhjen e së dielës, shifrat treguan një mbështetje të madhe për Fredi Belerin, duke dalë i treti ndër të preferuarit. Së fundi, presioni politik që do të pasonte nga Diathan ndaj Demokracisë së Re nuk mund të përjashtohej. Gazeta greke shton më tej se menjëherë pas zyrtarizimit të kandidaturës, Fredi Beleri përmes një mesazhi të regjistruar nga një burg në Shqipëri, tha se betejë që po bënte nuk ishte personale, por është një betejë për shtetin ligjor dhe demokracinë. Është një betejë për vlerat e mbrojtura nga Perëndimi dhe Europa, të cilat duhen respektuar nga ata që duan t'i bashkohen familjes së madhe europiane. Gjithashtu është një betejë për pjesën më të vuajtur të helenizmit, minoritetin grek të Shqipërisë, të cilit i bëhen padrejtësi. Gjatë prezantimit të kandidatëve për zgjedhjet europiane, kryeministri Kiriakos Mitsotakis tha se në këtë listë takohen persona nga çdo cep i Greqisë, duke harruar që Fredi Beleri vjen nga Himara, një tokë shqiptare. Alfred Beleri u arrestua në fushatën e zgjedhjeve vendore të vitit të shkuar për korrupsion zgjedhor. Nga burgu, ai u zgjodh kryebashkiak i Himarës, por drejtësia shqiptare nuk e lejoi të betohej teksa ishte nën masën e arrestit me burg. Aktualisht është dënuar me 2 vite burg me vendim gjykate të shkallës së parë. Ai vazhdon të jetë i zgjedhur i Himarës derisa të ketë një vendim të formës së prerë nga gjykata e apelit. Himara sot ka një kryetar të komanduar, pasi ai në detyrë, Jorgo Goro, është gjithashtu i arrestuar.
Një vendim ky që ka ngjallur jo pak reagime dhe diskutime mes cilave dhe brenda vetë partisë Mitsotakis apo qeverisë së tij, por çfarë ndodh nga ky moment edhe në marrëdhënie Tiranë-Athinë dhe sa gjatë ka që nga burgu ende pa u betuar për drejtuar bashkim për cilën u votua një vit më parë, Alfred Beleri të zgjidhet për një vend në Parlamentin Evropian. E diskutojmë sot me Shpend Gashin, analistin, na bashkohet në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Mirë se vjen, faleminderit për kohën. Përshëndetje, faleminderit për tezën. Zoti Gashi, në pamjet e parë, si vjen te ju ky lajm? Nuk po lejohet që të betohet për detyrën për cilën u votua gati një vit më parë, por nga Athina dhe nga vetë kryeministri grek shihet i përshtatshëm për të kandiduar për në Parlamentin Evropian. Ju si e shihni? Është unë e shoh si vazhdimin e sagës luftimeve midis dy kryeqendrave të vendeve tona, Athinës edhe Tiranës zyrtare. Pra lufta ka kaluar politikisht, edhe justifikimi që u ju bë zgjedhjes së Fredi Belerit jo për shkak të problemeve me ligjin, por për shkak të pikëve politike që ka fituar. Sepse Athina zyrtare pretendon se ky është një arrestim politik dhe jo ligjor. Nuk e di se ku do na çojë kjo lloj përplasje. Pavarësisht faktit që këtu është krijuar një lloj folklorizmi pseudonacionalist që çdo gjë që vjen nga Greqia është e keqe. Marrëdhëniet tona me shtetin grek janë jetike, kanë të pakën 30 vjet që janë jetike, sepse kanë pritur emigracion, kemi shkëmbim ekonomie, shkëmbim vlerash, por që tani më do më thënë është faza e diskreditimit politik të majorantës shqiptare, sepse është e turshme që një njëri i cili është futur në burg edhe përmbajt aty në burg pasi lloj prove thjesht me disa dëshmitarë cilët nuk dihet se si janë ata dëshmitarët, pretendimet janë që janë të bashkëpunëtorë të policisë vetëm për përdorim elektoral për ta mundur Fredi Belerin në zgjedhje. Nga ana tjetër, kandidon dhe ka fituar vendin për një vend në Parlamentin Evropian. Ky është absurdi. Absurdi i kohëve moderne, i kohëve postmoderne, të cilat neve do na duhet përballemi. Edhe ta shikojmë. Po, por duket një provokim. Po, ndjes. Absolutisht është provokim, Denis. Është provokim nga Athina zyrtare apo është një sfidë edhe për qeverinë e Tiranës? Është provokim i cili vjen në formën e sfidës, nuk është më thjesht provokim që po hedh një shashk. Tani është provokim, por provokim me lëvizje në gurët e shahut. Pra unë po ta bëj provokimin, por unë po të bëj këtë lloj lëvizje do të ramës tani Miqotagjesi, vllai i tim Miqotagjesi. Kështu që është interesante se si do shkoj gjithë kjo situatë, është interesante se si do reagoj drejtësia shqiptare, është interesante se si do jetë reagimi i qeverisë shqiptare, dhe është interesante se si do jenë marrëdhëniet që sot e tutje midis Greqisë zyrtare, Athinës zyrtare dhe Tiranës zyrtare. Pra kemi shumë panjora, kemi shumë variabla panjora. Unë për shembull nuk e kisha menduar ndonjëherë që një person i cili po mbahet i burgosur, edhe pse ka fituar bashkinë që nuk lejohet të betohet, ka dhe një sfidë tjetër që tani po shkon Parlamentin Evropian. Dhe pa dashja, mbreti Diell Rama dhe qeveria e tij rilindese e ka fakturizuar një aktor i cili ka qenë i parëndësishëm totalisht në politikën shqiptare edhe atë greke. Pra fuqizimin që i ka bërë Fredi Belerit, nga goditjet e shumta nga përbaltocja që i ka bërë, i ka arritur kredot politike. E kuptoj, por fakti që propozohet nga Greqia, nga partia e qeverisës, se emri i tij, çfarë tregon për vetë Belerin dhe për lidhjen e tij edhe me Himarën dhe me shqiptarët që ja kanë votuar për detyrën e kryebashkiakut, ndërsa tani do duhet i kërkoj vota nga qytetarët grek? Ideja është për Belerin në vërtetua që ai zotria ka gjithë drejtën e botës në diet helen, në diet grek. Dhe më së shumti paska lidhjet në Greqi se sa në Shqipëri. Për diçka nuk bie dakord me zotin Beleri, tek ajo deklarata që kishte bërë, neve vim për pjesën më të vogël të helenëve, që është minoriteti grek. Minoriteti grek në Shqipëri as minoritet tjetër nuk vuan. Nuk vuan Shqipëria si lloj minoriteti. Ky është problemi që e kanë gjithë, po thoj se gjithë përfaqësuesit e minoriteteve. A ka problematika? Po, tu ka problematika në zbatimin e drejtave të atyre që janë në majorancë totale, pra shqiptarëve që kanë etninë shqiptare dhe kombëtinë shqiptare, na shkelin drejtat për ditë. Kështu që nëse i ndan këto shkelje të drejtave në minoritar ose në një minoritar, kjo është e gabuar, sepse këtu na shkelin të drejtat ditë për ditë.
Po, për zoti Gashi, çfarë pengesë shihni në këtë proces? Pra veç faktit që zoti Beleri është në burg apo kaq është mjaftueshëm, sepse ne flasim pak edhe për standarde se si mundet që një personazh, një politikan nga burgu, ndonse ende pa një vendim të formës së prerë sepse e presim, të kandidojë për një vend në Parlamentin Evropian dhe pikpyetja është standardi. Ideja është që ky zotëria nuk është se dënuar për vrasje apo për genocid apo për krimin e lufte. Ky zotëria dyshohet se këtu, më thonë, drejtësia shqiptare gjithmonë të fusin burg në kuadrin e dyshimit. Sepse flagrancë nuk ka pasur zoti Beleri tek video që kemi parë. Nuk është flagrancë. Flagrancë duhet të jetë që shpendi jep denisës 50 euro, 100 euro për votë, duhet të kapësh vetë. Me fjalët e pazarit nuk shkohet në burg. E dyta, nuk ka një vendim të formës prerë. E treta, ka fitu zgjedhjet e zotëria. Absurdi ka fillu që aty. A zotëria duhet ishe betuar. Nuk është betuar, shkelje. Pse? Sepse po shtyën afatet, sa për t'i djegur mandatin. Tani, Greqia për mos t'a kaluar, mos t'a lënë një fitore, ka që thjesht Tiranë zyrtare, i hedh shashkën tjetër, i hedh bombën tjetër. Po, ti nuk e liron, por e ke detyrim se e kërkon Parlamentin Evropian. E kuptoj. Ka edhe një moment të ri me gjitha të dhe këtu ndoshta do të kuptojmë a do të shkojmë ne drejt zgjedhjeve të reja në Imar apo jo. Nëse Alfred Beleri fiton mandatin si eurodeputet, do të huhet e ishdorë më pas nga betimi për kryetarët bashkisë Imar, por gjithçka nis me do të shpallet i fajshëm apo i pafajshëm, kështu që pikpyetjet janë ende. Ideja është për aq kohë, më thonë ka dy teza. Ose Fredi Beleri është i fajshëm, edhe Miqotaqi si po e ndihmon tani për një betejë tjetër politike që t'ia sfumoj këtë pjesën prapavijën ligjore, që mua nuk më duket që kryeministri i një vendi të Bashkimit Evropian siç është Greqia të bëj lojë kaq të ulët dhe kaq të pistë për një aktor politik, pra rrëzohet ose nuk është shumë kredibël kjo teza. Dhe teza e dytë është ky zotëria nuk e do fare më Himarën, nuk e do më fare Himarën sepse ka interesin në Parlamentin Evropian. Edhe absolutisht do bëhen zgjedhja. Por ai secili nga ata cili do dali për të votuar për të zgjedhur në krahun e Fredi Belerit, do ketë edhe votat e Fredi Belerit. Zoti Gashi, e marrim të mirëshëm faktin që del i pafajshëm dhe do duhet të zgjedh më pas i marrën apo Parlamentin Evropian. Besoj pikpyetje asun as ti nuk kemi. Ja. Skan. Nuk ka asnjë. Ska pas e loj pikë pyde. Po, nëse beteja bëhet prej një viti për Himarën, për të betuar dhe më pas zjedh Parlamentin Europian, është afër mëndës, besoj. Shikoja, politika, dashër pa dashër, njefë edhe kompromisin. Duhet t'ja vësh kompromisin, sepse Himarën a i e fitoj, moralisht e ka fituar, sepse është fituse. E kuptoj që aty luajnë interesa më të mëdha, dhe e kuptoj që fatkeqësisht ato teza që thoshte zoti Beleri për pronat, për pronësim, për investitorë strategjik dolën vërteta. Domethënë, unë e di shumë mirë pse e ka thënë ai, e ka thënë për përdorim elektoral, e ka thënë sepse ka atë panhelenizimin mendin e vet, e ka gjithë drejtën e botës siç mund të ketë çdo njeri drejtën e vet, por që një e vërtetë është aty, sepse pas Fredi Belerit u arrestua edhe kandidatin kryebashkiaku në detyrë. Pastaj pas kryebashkiaku në detyrë po arrestohen edhe disa tjerë. Për çfarë? Për atë çështën që kishte paralajmëruar zoti Beleri, para që po merren dhe po shpronsohen edhe po bëhet një lloj katastrofe kasapane me pronat bregdetare. Gjë që ne kemi parë 33 vjet, edhe pse shumë pak veta e thon. Çfarë është bërë me tokat në Shqipëri nuk ka për të bërë në një vend tjetër të botës. E kuptoj. Edhe diçka të fundit zoti Gashi, meqense Alfred Beleri është emri që prej një viti vazhdon të mbajtë mbërthyer ju me këtë nisje në fakt Tiranën dhe Athinën zyrtare dhe në raportet me njëra tjetrën. Çfarë ndodh pas këtij zyrtarizimi të kandidaturës së tij mes dy vendeve, parë ndoshta edhe në aspektin që emri i tij është kthyer në shqetësim edhe për vetë antarët e kabinetit Mitsotakis, sipas të cilëve kandidatura e tij do ta kthente çështjen nga një çështje mes dy vendeve, Greqi-Shqipëri, në një çështje europiane. Po, kjo është lëvizja strategjike që ka bërë diplomacia greke, që është lëvizja shumë herë më e zgjuar se diplomacia shqiptare fatkeqësisht. Unë e shoh vetëm një çështje, shikoj, nuk duhet të bëjmë orakullit, nuk e di, nuk kam qenë ndonjëherë ky orakulli ose baba vanga ose baba minga që du me shpik gjëra për shitur. Por di vetëm një gjë është e sigurt, racionalisht drejtësia dhe gjithë procedurat do vendosen në shpejtësi për ta mbyllur sa më para afateve gjithë pjesën e hetimit Fredit Belerit, sepse Shqipërisë nuk i intereson që të ketë kundër tani apo të ketë mbi kokë edhe Bashkimin Evropian.
Pra nuk duhet t'ia lejojmë Greqisë që të na sjellë një peshë shumë herë më të madhe se sa ne të dy shtetet tona mbi kokë. Edhe që të na ushtrojnë presion sepse aty do duhet lëshojmë më shumë se ç'duhet. Ndërkaq që po. Dakord. Mirë, e përshëndesim zotin Gashi dhe e falenderojmë që ishte me ne në këtë lidhje. Ndërkohë do zhvendosemi edhe tek të tjera zhvillime. Ndërsa bota, Europa dhe Shqipëria po i riktheshin disi ekuilibrit ekonomik të cënuar nga një luftë në kufin të Europës, balancat rrezikojnë të prishen sërish nga konflikti në Lindjen e Mesme. Megjithëse në distancë, mbi 2000 kilometra, konflikti mes Iranit dhe Izraelit pritet të përcjellë efekte ekonomike edhe në Shqipëri. Megjithëse në distancë mbi 2000 kilometra, konflikti mes Iranit dhe Izraelit pritet të përcjellë efekte ekonomike edhe në Shqipëri. Me shtetet në Lindjen e Mesme, kryesisht me atë hebre, Shqipëria ka marrëdhënie të drejtpërdrejta ekonomike në drejtim të shkëmbimeve tregtare. Vetëm gjatë vitit të shkuar nga Izraeli u importuan naftë, lëndë minerale, produkte kimike e plastike me vlerë gati 43 milion euro, ndërsa nga Irani 2.9 milion euro. Do ketë ndikim indirekt, qofse do ketë ndikim në tregjet e tjera, veçanërisht në tek Italia, Greqia, Turqia, tregjet cilat neve kemi shkëmbime tregtare, gjithë çfarë mund ndodhi që krijimi i problemeve në këto tregje, natyrisht do të transferohet ky problem tek ne indirekt. Pra indirekt mund të impaktohemi. Ndërsa bota, Europa dhe Shqipëria po i riktheshin disi ekuilibrit ekonomik të cënuar nga një luftë në kufit e Europës mes Rusisë dhe Ukrainës, balancat rrezikojnë të prishen sërish. Lind pyetja, a e nxit konfliktin në Izrael shkëndijen e alarmit për stabilitetin e çmimeve? Nëse çmimi tyre rritet për efekte që janë jashtë kontrollit tonë, siç është puna e luftës në rastin konkret, dumsdum ne do e blejmë shtrenjtë, nuk kemi ç'bën. Kështu që kjo do sjelli inflacion në vend, do rriten çmimet e tjera më radh, dhe ndofta bizneset ose tregu lokal nuk është në gjendje që ta përballoj këtë rritje çmimit, çfarë sjell pasaj në kriza të tjera që shoqëron. Vetëm pak orë pas ulmit me drone raketa të Iranit ndaj Izraelit, çmimi i naftës së papërpunuar u rrit me 71 cent për të shkuar në 90.45 dollar për fuqi. Por pauza të paktën për momentin reflektoi në një prej tregjeve më të ndjeshëm në botë atë të hidrokarbureve. Megjithatë, kjo nuk pritet të zgjas shumë. Në momentin e parë mendohet që do ketë impact në pasi supply naftës ose naftës dhe hidhen treg dhe më e vogën, kështu që kërkes ofer do bëjt tjil që qakërdohet disi edhe bën që do rritë çmimi me që nëse ka më pak ofer në treg. Mirë, po tregjet sot janë braqë shumë të lidhura me njëra tjetën, sa që me një herë veprohet në tregun tjetër dhe kjo disbalancim i kërkes ofertës me një herë balancohet në një mënyrë ose i tjetër. Vitin e shkuar gjithashtu e vizituan Shqipërinë rreth 13.500 turistë nga Izraeli, shifër kjo gati e dyfishuar në raport me 2022-shin. Në rast të përshkallëzimit të konfliktit, efektet në botë dhe në Shqipëri pritet të shtrihen edhe në drejtim të turizmit. Të sapo kthyera nga Tel Avivi, në studion e ditarit sot do të na bashkohet Ilda Kasa nga Unioni Turistik Shqiptar dhe Erida Duro, drejtoreshe e turizmit në Ministrinë e Turizmit dhe të Mjedisit. Të dyja ishin atje në kuadër të një panajiri më i madhi izraelit i turizmit, por edhe samiti i inovacionit. Vizita ishte parashikuar që të përfundonte të dielën, por mbrëmja të shtunës ngjalli panik me disa shtete që mbyllën edhe hapësirat e tyre ajrore. Gjithsesi vetëm dje zonjat Kasa dhe Duro janë kthyer në Tiranë dhe sot na sillen eksperiencën e tyre në ato që ne kemi quajtur përgjatë fundjavës, por edhe dje orët e paniku. Zonja Kasa, mirë se vjen. Mirësevgjë. Zonja Duro, mirë se vjen. Faleminderit. Rëndësi ka qenë kthyer në Tiranë, shëndoshe mirë, por kanë qenë apo jo orë paniku? Këtu është perceptuar shumë panik, me thënë të drejtën. Po pse atje? Edhe atje, sepse ishim online, me mediat, çdo gjë ishte në kohë reale, por ishte një panik i kontrolluar. Që do të thotë që nuk të lejonte që ti të shkoje në panik, sepse ndjeje siguri. Informacioni u mor përmes internetit, përmes edicioneve informative, me telefonata nga Shqipëria për atë se çfarë po ndodhte. Patjetër, ishte një mori emocionesh edhe gjendjesh në fakt, por ne patëm në fakt një lajmërim rreth 48 orë përpara nga ambasada jonë dhe vetë ambasadorja,
në takimin e mëngjesit që ne patëm ditën e sapo kishim bëritur, na njoftoi që 48 orë të ardhshëm do të kishin një sulm të mundshëm edhe rrëmuje dhe trazira, sidomos në zona ku dhe ka patur themi her pas here konflikte të caktuara. Dhe në një farë mënyrë kjo na bënte që ne mos lëvizim nga zonat të caktuara të Tel Avivit, atje ku ishte edhe përqendrimi më i madh i sigurisë. Dhe ne në fakt ndodheshim në një prej këtyre zonave dhe gjithë ky menaxhim i situatës atje, qoftë nga hoteli ku ne ndodheshim edhe në vendet ku ne kryejm disa takime, në çdo moment nëse ne qëndronim brenda një zone të caktuar, kishim shumë herë më të sigurt se sa po të bënim lëvizje të pa menaxhuar atë nga. Ishit njoftuar, ishit mësuar edhe me një protokoll sigurie paraprakisht? Ambasadorja, të cilën sinqerisht gjithë rastin ta falenderoj shumë, na ka nisur të gjitha linqet dhe na ka mbajtur me informacion në kohë reale. Edhe manualet e safety i kishim, i kemi linqet në telefon. Tani sigurisht kemi dalë nga Izraeli dhe ato nuk hapen më, por për çdo lloj situate ne kishim informacionin në kohë reale. Pati një moment kur mendua të kthehemi më njëherë dhe të mos qëndrojmë as këto 48 orë? Apo ishte e pamundur praktikisht? I diskutuam të gjitha mundësit. Aha. Në fakt, nëse do të lëviznim me rrugë toksore, po ishim përsëri shumë më të pasigurt, nëse do të qëndronim më mirë në zonën e Tel Avivit, që ishte dhe zona më safe, dhe ku të gjithë alarmet e sigurisë dhe gjithë siguria është kryesisht e përqendruar në qytetin e Tel Avivit, por me gjitha nuk donim të humbim kontaktin edhe me përfaqësinë tonë, pra me ambasadën, sepse nëpërmjet tyre, nëpërmjet tyre u dha informacioni në Tiranë, u shpërnda në kohë reale të gjitha pasaportat, numrat, location ku ne ndodheshim, mënyra se si do të organizoheshim në rast evakuimi apo bllokimi. Kështu që morëm të gjithë informacionin e duhur dhe në fakt çdo lëvizje do të ishte ndoshta edhe e nxituar, por edhe e gabuar nga ana jonë, nëse ne do të precipitonim në një, po themi, në mënyrë emocionale. U përpoqim që ne të qëndronim në një zonë të caktuar dhe që aty kemi qenë në mënyrë konstante të informuar dhe në një farë mënyrë kemi pasur raportime të live në çdo moment për të qenë. Zonja Kasa, kur mbërritët në Tel Aviv? Un kam mbërritur me datën 10, kemi mbërritur në Tel Aviv, ditën e njëjtë. Dhe e entja, e premtja, e shtuna kanë qenë ditë normale apo me masa të shtuara? Pra panajiri në cilin ju merrni pjesë u organizua normalisht? Në fakt ishte një konferencë, le të themi, për turizmin, e organizuar ndërmjet nga ambasada, me iniciativën e ambasadës shqiptare në Izrael dhe Unionit të Tur Operatorëve Izraelit. Ishte interes jashtëzakonshëm me pjesëmarrjen e medias së tyre, sigurisht. Dhe aktiviteti u zhvillua normalisht, vetëm ditën tjetër, me datën 12-10, nisi alerti. Por prapë, si që ta është një alerti kontroluar, dhe ose ndoshta aftësia e tyre, apo gatishmëria që janë të trajnuar si popull, për mua ata kanë lindur gati, nuk e di se si, po ti nuk e kupton. Me sinqeritet ta them që nuk e kupton sepse për ata është normal, është rutinë. Po është një kulturë e mënyrës së jetesës së tyre që në çdo moment që do të ndodhte një alarm i caktuar apo do të jepesh indikacione të caktuara, brenda 1 minutë e 20 sekonda të gjithë njerëzit ishin evakuoheshin ose spostoheshin në zonat e mbrojtura, në sheltera, pra në strehat në toksore, në dhomat e sigurisë. Edhe në dhomat e sigurisë, po dhe vetë korridoret e ndërtesave kryesore që në atë moment fillonte mbrojtja nga këto korridore, të cilat nuk pësonin goditje nga përsjashmi, po themi paniku më i madh është perceptuar nga Tirana, miq, shok, të afërm, sigurisht mbas atyre që shifnin në media dhe nga partnerët e mi ndërkombëtar, të cilët donin jetë shmendur çfarë bën aty zhduku se po plas lufta. Kjo më friksoi, ky ishte vetëm panik që un kisha. Edhe pastaj kur u mbyllë hapësira ajrore që aty pastaj flasim sinqerisht, ëh. Nuk ishte ndonjë kënaqësi e madhe, nuk ndjehesh. Aty nisën telefonata sepse unë e përmenda edhe në nisje që eventi në cilin ju merrni pjesë ishte menduar që të përfundonte të dielën. Ideja e kthimit ishte po të dielën. Në fakt po mundësia ne na u dha nga partnerët të cilët i kishin prezant në atë event, sepse ishin sikurse ishin media të ndryshme të cilat gjatë këtyre ditëve kanë ndar lajmin e vizitës tonë atje.
por jo vetëm kaq, kishim gjetur partner, agjenci të ndryshme turistike apo ajrore, të cilat operonin në zona të ndryshme të rajonit, por jo ende në Shqipëri. Dhe në fakt një fjalë mirë për tyre është shumë shpejt ata duan të nisin linat e drejtpërdrejta midis Tel Avivit dhe Shqipërisë. Dhe po këta partner ishin ata që mundësuan dhe gjetën në një farë mënyre vendet që ne të mund të fluturonim nëpërmjet disa linjave të shtuara për tyre dhe avionëve të vënë në dispozicion më në njësi më të mëdha dhe numër më të madh. Dhe fluturimi juaj në fakt ishte dje në drejtim të Athinës, Tel Aviv Athinë. Ne kemi nisur mbrëmjen e pardjeshme drejt Kiprës, rreth mesnatës. Kemi qëndruar një natë në Kipro dhe pastaj të nesërmen kemi vijuar. Ishte e vetmja mundësi që ju të ktheheshit të paktën të dielën. Ishte e vetmja mundësi dhe sot që flasim ka ende njerëz dhe koleg tanë të cilët nuk kanë mundur që ta sigurojnë biletën. Po që janë të sigurt. Por që mendoj patjetër që duhet të jenë sigurt dhe për më tepër që ka pasur 40 tetor armë pushim, turojmë që nuk do të precipitoj i gjithë kjo energji që në fakt andej nuk i dihet, nga momenti në moment mund të ketë një kundërsulme apo vendimarrje të tjera të mëdha. Orët e mbrëmjes, thuajse mesnatë të shtunës në të gdhirtë të së dielës, ran sirena, alarmi, u dha lajmi që dron dhe raketa nga Irani ishin nisur në drejtim të Izraelit. Ideja ngjan sikur gjithçka do të bjerë nga qielli, po. Dhe je vetëm, por në fakt ju tha që masat ishin në nivel tjerë zakonshëm. Ne kemi marrë njoftimin në kohë reale që filloi. Do të thënë kjo filloi mua më rënqet sepse aty mendon që çfarë do të ndodhi. Dhe realisht isha në dhomë, ne u ngjitëm në përdhoma, ishte në hotel, në hotel Buzdetit. Por këto kishin një gjë shumë interesante sepse kudo qielli ishte i vëzhguar nga avion ushtarak dhe dron. Dhe unë dilja ndritare thoja, po vjen ndonjë gjë këtë prisja. Po që realisht dueshin orë që dronët e nisur nga Teherani të preknin Tel Avivin. Një moment u veshëm, zbritëm poshtë, sepse morën vesh u kancelua fluturimi, do të thënë, s'kishim rrugë shpëtimi s'kishte në ato momente. Por internet e gjithçka tjetër, patjetër. Vetëm që kam parë një staf hoteli të jetë organizuar, të trajnuar deri në detaje, që më përqoj siguri maksimale, më sqaruan, më treguan dhe njërë shelterin ku ishte, më treguan dhomën akoma më safe, nuk e di, ishte dhe pa panik, dhe aty sinqerisht mora i qetësi, përse kemi vajtur prap në dhomë, dishnim lajme të kohë reale, kjo ishte, panik kishte, deri në momenti që ne kemi gjetur një mënyrë për dalë nga Tel Avivi, sigurisht që kishte, mund të ishte papritur, por paralelisht pa natë jo. Jo, të jemi duhet të jemi sinqertë që jo. Kemi qenë pothuajse me valizhet e paketuara, i kemi qenë të veshur, prisim në çdo moment që mund të merrnim sinjale të ndryshme dhe informacione të ndryshme. Alarm nuk kemi dëgjuar. Por alarmi nëse do të pritej do të ishte duke qenë se një pjesë e mirë e raketave dhe e dronave të dërguar shpërbëheshin nga aleatët, ndaj mendoheshi që dhe ato mund të binin në territore caktuara të cilat nuk ishin të kontrolluara pastaj dhe sugjeroheshin bini sinjalet që njerëzit mos qëndronin në hapësirat hapura dhe të pa mbrojtura. Kjo ishte një nga arsyet, por për më tepër kemi pasur gjatë gjithë kohës nga Ministria e Jashtme persona të caktuar të cilët na shkruanin vazhdimisht nëse delegacioni ynë qëndronim të gjithë bashk, ishim ku ishim vendosur, kemi çuar location dhe gjitha informacionet, kishin database-in e njerëzve të që kishin qëndrim përkohshëm në Izrael dhe në një farë mënyrë çdo moment edhe sidomos me ambasadorën, por edhe me vetë ministren Kumbaro, e cila ka ndjekur në çdo moment në të gjitha kanalet ka ndjekur ecurinë e zhvillimeve atje. Ndaj, ka qenë një natë e tensionuar, natyrisht, po për fatë, ajo që ne ndrueshim ishte që të mos prekte territorin e Tel Avivit. Për sa kohë ishim në territorin e Tel Avivit, kjo na jepte shumë gjeje. Ndiheshit të sigurt. Natyrisht, nëse do të kishim dëgjuar një goditje apo një shpërthim të caktuar, kjo do të na kishte vendosur në të tjera mekanizma frike apo pasigurie. Por kjo për fat mirë nuk ndodhi dhe ne sot jemi deri diku e kemi çliruar dhe atë tension edhe ndihemi edhe pak më të tani nuk e di nëse do të kishte një konferencë tjetër do të riktheheshit në Izrael apo jo. Megjithatë ne e bëm këtë pyetje vazhdimisht në fakt me situatën që kaluam. Ne në fakt duhet pranojmë që ishim të guximshme që paranisjes. Edhe e kemi menduar disa herë. Më thën keni googëlluar, besoj kemi lexuar vazhdimisht për situatën. Kemi diskutuar disa herë sepse lajmet në dy javët e fundit tregonin që mund kishte disa tensione pas ngjarjes së 1 prillit, flitej për një kundërpërgjigje të Iranit. Por shkuam për tek saj, së pari vetë ambasadori e
jeton me familjen dhe me një djalë 7 vjeçar në Tel Aviv. Përveç kësaj, tur operatorët, mediat dhe i gjithë ky organizim kishte kohë që po përgatitej, sidomos në 2-3 muajt e fundit kishte një sistem nga ana tyre që ne mund të kishim një prezencë të vërtet aty në një prezencë njerëzore, po themi, sepse kishim menduar që mund të bënim disa mbledhje online, që mund të ftonim të vinin në Shqipëri dhe të mund të zhvillonim një cikël takimesh apo dhe t'ju prezantonim vendin ton me paketat edhe me mundësi që do që ofron turizmi jon. Por në fakt ata duke qenë se janë ishin të shumtë në numër mbi 80 të interesuar, siç u thash media dhe tur operator, të gjithë këta donin që ne të kishim një prezantim më të thellësishëm të Shqipërisë. Kujtonin Shqipërinë e shumë viteve përpara dhe në fakt u ndiem krenar që patëm mundësi që ta prefajsonim, po dhe ta prezantonim ashtu si duhej. Ofertën turistike shqiptare. Ne kisha një bilet kthimi me datën 13 me Aegea nga Athina. Mirpo u hodh ideja që shiko, do ikim në Nazaret me datën 13, kështu që unë i bëra një postpone, e lash biletën, valit dhe bëra një këthim me Lot Airlines, do të këthesha nga Varshava me datën 14, orën 5 të mëngjesit. Ishte situata agravuar, me gjitha të thash, jo, unë do qëndroj, sepse nuk dua ta humbas, thash dhe këtë mundësi, qëndrova, do dhe shqyr zodi, do shohim Izraeli në ko lufte. Po, ishte experience. Jo vizita, më e mira. Vizitat natyrisht u anulluan të gjitha, sikur se tham gjithçka u përqendrua vetëm në Izrael. Ja, por pas Tel Aviv. Largimi nga hoteli, rrugët, siguria, kontrollet, aeroporti, avioni, frika kur ngrihesh në ajër në një situatë të tillë. Pati më apo e diela riktheu qetësinë? Klasin për këthimin gjithmonë. Jemi shëqëruar në fakt edhe nga vetë ambasadoria dhe stafi saj deri në momentin që ne kaluam në zonën që do të merrim avionin. Natyrisht që nuk arrinim do të kuptonim e gjithë situatën në makro se çfarë ndodhte në atë moment. Ajo që ne dimë është që shumë pak fluturime, vetëm ato izraelitët vijuan të kishin të vazhdonin linjat ajrore, sikur se tham, ndërsa pjesa më e madhe fluturimeve vazhdonin të ishin anulluara dhe sot që flasim janë të anulluara. Ndaj, mendojmë që nga i moment pas momenti, për ne ishte një farë sirimi, sa më largë, shkonim për te Izraelit, ashtë më të sigur, më të qetë edhe më të sigur të dhe në. Edhe diçka të fundit, kishte turist të huaj në Tel Aviv në këtë periudhë? Se dakord ju për punë të detyruara ndoshta, por kishte nga ata që e vizitonin apo? Pak. Hoteli jon ishte një nga hotelet, po themi më ku kishte përqendrim më të madh të turistëve të huaj, por pak. Na treguan që zakonisht bulevardi qendror duhet ishte shumë i populluar, sidomos me turistë, gjë që tani ishte shumë i qetë, dukeshin vetëm vendasi të cilët vazhdonin të jetonin me ritmin normal, me ritmin normal, sepse për ta është një kulturë tashmë përgatitja për qenë të mbrojtur. Viteve, dekadave të gjitha për të qenë për të vazhduar jetën edhe në problemet që ata kanë në rajonin e tyre. Besoj një udhtim, një konferencë që do të mbahet më gjatë. Unika. Unika, vërtet unika. Zojan Kasa, faleminderit shumë për kohën, ishte kënaqësi, shpresoj që të kemi mundësi herë tjetër të flasim se jo edhe për ato linjat e drejtë për drejta Shqipëri-Izrael, Izraeli turistik ndoshta në një të ardhme më të sigurt, por edhe për Tiranën, po ashtu dhe Shqipërinë për ta vizituar. Faleminderit shumë për kohën. Uroj që të jeni mirë edhe në vazhdim. Faleminderit shumë zonat, uroj të kënaqësi. Faleminderit për minutat tuaja. Izraeli ndërkohë nuk tërhiqet nga plani i tij për të sulmuar Iranin. Zyrtar amerikan në dieni të bisedimeve të kabinetit të luftës në Tel Aviv flasin për një sulm që pritet godas objekte të rëndësishme ushtarake. Irani paralajmëron po ashtu kundërpërgjigje. Izraeli pritet të godas Iranin si një shenjë hakmarrjeje ndaj sulmeve të këtij të fundit me dron dhe raketa. Katër burime amerikane citojnë për NBC News se përgjigjja e Izraelit mund të ndodhë jashtë territorit iranian. Kjo për faktin se sulmet e Iranit ndaj Izraelit nuk ishin agresive dhe nuk shkaktuan vdekje të civilëve. Opsionet e shtetit të Izraelit mund të përfshijnë sulmin brenda Sirisë. Sulmi nuk pritet që të synojë zyrtarët e lartë iranian, por në vend të kësaj, të godas dërgesat ose objektet e magazinimit me pjesë raketa të avancuara, armë ose materiale të tjera, të cilat dërgohen nga Irani tek Hezbollahu. Izraeli nga ana e tij ka siguruar vendet e rajonit përreth se përgjigjet ndaj Iranit nuk do të rrezikojë shtetet arabe. Garancinë Izraeli e ka dhënë për Egjiptin, Jordaninë dhe shtetet e Gjirit Persik. Informimi për këto vende bëhet me qëllim që të mos ketë reagim në shkallë të gjerë ndaj Izraelit, pas sulmeve që pritet të kryej kundër Iranit. Sakaq presidenti iranian
Ebrahim Rais ka bërë të ditur se vendi i tij do të përgjigjet gjerësisht dhe me dhimbje ndaj sulmit më të vogël ndaj interesave iraniane. Në një bisedë telefonike me emirin e Katarit, Rais shtoi se mbështetet që një pjesë e perëndimit i jep Izraelit për bën një arsye për tension rajonal. Ne deklarojmë kategorikisht se veprimi më i vogël kundër interesave iraniane do të përballet me një përgjigje të ashpër dhe të dhimbshme kundër çdo autori. Zëvendësministri i Jashtëm i Iranit, Ali Baheri, i tha televizion shtetëror se kundërofensiva e Tehranit pas çdo hakmarrje izraelite do të ishte çështje sekondash, pasi Irani nuk do të preste edhe 12 ditë të tjera për të përgjigjur. Se çfarë ndodhi të shtunën në ato 5 orë sulm thuajse dhe çfarë pritet të ndodhë edhe me paralajmërimin e të dy palëve për kundër përgjigje, ndajmë sot një bisedë me Armalia Urin, ekspert njohës shumë mirë të çështjeve të sigurisë, mirë se vjen. Faleminderit për ftesën. Së pari, çfarë ndodhi në mbrëmjen e të shtunës së të gdhirtës së dielës në mendimin tuaj? Pas 10 ditësh Irani sulmon Izraelin mbi 300 dhe madje orët e fundit ton 350 dron, raketa kruz balistike të lëshuara kryesisht nga brenda Iranit, por edhe nga aleatët e tij. Atëherë, që të diskutojmë çfarë ndodhi, duhet kemi parasysh cila ka qenë situata Iran-Izrael prej vitesh. Praktikisht ato sot janë luftë, teknikisht kanë qenë luftë që në 1970, që në kohën e revolucionit islamik, në lindjen e mesme, Irani citoi dhe deklaroi që Izraeli është një masë tumoriale në lindjen e mesme, e cila duhet shfarosur, duhet zhdukur. Kështu që në atë periudhë, që në 70-të ne kemi patur ato fërkimet mes shteteve dhe incidentet mes shteteve. Kemi patur her pas here goditje të objektivave strategjike ose të pikave strategjike të Iranit nga Izraeli, duke mos marrë asnjë përgjegjësi, duke mos pranuar asnjë fajin, dhe nga ana tjetër kemi patur gjithmonë incidente të ndryshme të Iranit kundrejt Izraelit, duke mos marrë asnjë përgjegjësi. Deri në rastin e fundit, ku ishte sulmi i Izraelit mbi ambasadën Iranit, e cila në realitet nuk ishte një ambasadë, por ishte shëndruar një qendër operacionale taktike e Iranit në luftën ose në përpjekjet e saj kundër Izraelit dhe kundër perëndimit. Kështu që e gjitha kjo ka një histori, pra nuk ndodhi rastisht. E kuptoj. Dhe sulmi i Iranit kundrejt Izraelit ishte një sulm dej diku dhe i njoftuar nga shërbimet e inteligjencës, por sistemi i mbrojtjes skundajrore që ka Izraeli, sikurse dhe u faktua, i bëri ballsulin për shkak se Izraeli ka një sistem shumë të sofistikuar dhe shumë të investuar në mbrojtjen e aerore. Por duke e ditur këtë fakt dhe duke ditur që Irani e di shumë mirë se me çfarë sistemi mbrohet Izraeli, duket sikur u lodh kot? Atëherë, Irani vetë si Iran, si shtet i cili është një konflikt të hapur me Izraelin, nuk i ka bazuar dhe të gjitha lëvizjet taktike të tij në ditët e kaluara nuk i ka bazuar kurrë në forcën e tij ushtarake për sulmuar Izraelin. Për shkak të largësisë gjeografike që ka. Ai e dinte shumë mirë që raketat e tij do interceptoheshin. Por përballë popullit, Irani, lidrët e Iranit shfaqen si triumfues për shkak se ne goditëm ato që ishin pagoditshëm. Një stojë si fitore e shpalli dhe Izraeli që ne arritëm të rrëzojmë në 99% të tyre. Po, patjetër, por nga ana tjetër duhet kemi parasysh që të dy lidrët politik kanë ato cedimet e tyre të brendshme. Lideri i Iranit përballë popullit iranian është se ne morëm hak dhe sulmuam. Sigurisht në luftë ka sukses, humbi një betejë, vazhdo tjetra. Nga ana tjetër, Izraeli kryeministri Netanyahu kohë të fundit përballet me vështirësi të jashtëzakonshme në drejtimin e tij si lider i Izraelit, që nga konflikti që filloi me Hamasin. Kështu që të dyve në një farë mënyrë ju duhet ajo lufta dhe ju duhet konflikti për të mbajtur pak pushtetin. Dhe po çosh disa sondazhe janë bërë kohë të fundit, kryeministri Izraelit edhe për pos faktit të dy ministrave të tij kritik që kanë në kabinet, për pos faktit pa kënaqësisë popullit për mos lejimin e pengjëve që vazhdojnë të jenë akoma në Hamas e tjerë, prapë ka patur një, si thosh, një rritje të pëlqyeshmërisë apo pranimit në popullsinë civile. Sistemi i mbrojtjes kundërore që ka Izraeli është sistem amerikan, sistem Patriot, i cili ka intercepton raketa deri në 165 kilometra. Kjo e bën që 165 mm. Kjo e bën që Izraeli teknikisht është i paprekshëm nga ajri. Kështu që edhe sulmi apo lufta që patëm me Hamasin, ato raketa, pak raketa të cilët arritën të penetronin, ishin për shkak të distancës afërt që ka dhe shpejtësia në numër e raketave të hedhura, sepse një lëshues i sistemit kundërror
izraelit, lëshon deri në 20 kundërceptues në të njëjtën kohë. Pra të themi për ta bërë të kuptueshme publikun, një lëshues lëshon 20 kundër raketa. Gjithsej. Dhe koha që duhet nga mbushja e radhës, kjo është ajo hapësira grinë e cilën mund të penetrohet, dhe penetrohet vetëm nëse ka masivitet sulmesh. Pse u ndal më aq Irani? Se ne folëm për 5 orë. 2 orë duheshin raketave dhe dronëve për të mbërritur nga Irani në Izrael. Pse u ndal më aq? Atëherë në këndvështrimin tim mua kjo më bën të mendoj shumë gjëra për shkak se sulmi, siç thash, sulmi ajror ishte për të treguar popullit iranian çfarë se filluam. Por nga ana tjetër, mos harrojmë që Irani ka një prezencë në gjithë linjën e mesme, nëpërmjet grupeve militante shia. Dhe çuditërisht, domthon grupi i Hamasit nuk është grup shia, është grup suni dhe është i vetmi grup suni që Irani bashkëpunon. Irani është sponsor dhe kjo e faktuar nga shërbime, nga raporte të ndryshme që sot janë në open source të shërbimit të inteligjencës, që Irani ka qenë sponsor i disa sulmeve terroriste dhe i disa organizatave terroriste. Shpërndarja e këtyre grupeve militante shia në të gjithë rajonin e lindjes mesme, si Siria, Libani, Iraku e tjerë, të cilat janë kufitar fizik të Izraelit, e bën Izraelin të futur një territor i cili është i rrethuar nga armiq. Pra, bajmë shtetin e Jordanis, nuk ka një konflikt mes Jordanis dhe Izraelit, por nga ana tjetër, po, pa tjetër, sepse Jordania mbylli hapsirën ajrore, por nga ana tjetër, në Jordani, neve kemi prezencë të grupeve militante shia të Iranit. Kështu që ajo çka e kërcënon Izraelit, në këndvështrimin tim, nuk janë sulmet ajrore. Nuk është një sulm luftarak toksor që mund të nisë nga Irani kundër Izraelit, për shkak të hapsirës gjeografike që do të kalojë është e pamundur. Janë pikërisht të grupe militante shia të cilat përbëjnë kërcënim për Izraelin. Dhe unë besoj që këtu shërbimet e inteligjencës të Izraelit janë të fokusuara dhe këto analiza po bëjnë. Dhe mbledhja fundit e kabinetit luftës, në informacion që kam, këto kanë qenë skenaret më të rëndësishëm të cilët kanë analizuar dhe kanë rritur vigjilencën e tyre. Dakor, ti the pak më parë që Izraeli teknikisht është i paprekshëm nga ajri. Po Irani? Pra, në rast të një kundërpërgjigje nga ana e Izraelit tani? Irani është totalisht i prekshëm. Irani ka luftuar ose le të themi ka rritur këtë fabulën e viteve të fundit duke investuar në energjinë bërthamore me pretendimin që është një energji bërthamore civile për përdorim civil, por nga ana tjetër synimi kryesor i tij ka qenë prodhimi i armë bërthamore. Paktën nga informacionet që janë sot në internet në burimet hapura të shërbimit inteligjencës amerikane tregojnë që të paktën deri në mars të 2024 Irani nuk ka arritur të prodhojë një armë bërthamore. Dhe Irani, duke përdorur fabulën e përdorimit ose më saktë të ndërtimit të një armë bërthamore, këtu kanë ngritur dhe alertën e gjithë vendeve aliate të NATO-s dhe Izraelit në rastin konkret që Irani nuk duhet kurrësi të ketë një armë bërthamore. Me këtë fabul, ai ka përdorur dhe si mjetin kryesor të cilit do drejtoj luftët që shtetet aleate ta ken frikë. Por nga ana e fuqisë luftarake, Irani ka një fuqi luftarake të lartë në numër, qoftë në tanke, qoftë në flotën ajrore, qoftë në armatime. Por i ka të gjitha të prodhimit të vjetër sovjetik. Për shembull, MiG-29 është flota e tij kryesore ajrore. Ndërkohë që Izraeli ka të gjithë teknologjinë më moderne sot të luftës, qoftë teksore, qoftë ajrore. Njëkohësisht dhe në numra ushtarak, Irani ka rreth pak më shumë se gjysmë milioni ushtar aktiv, ndërkohë që Izraeli ka afro 200.000, pak pashu 200.000 ushtar aktiv. Nga anë tjetër, Izraeli ka gjysmë milioni forca rezerviste, Irani ka 200.000 forca rezerviste. Kështu që në numra janë e përsi. Pozicioni gjeografik që ka e bën të pa mundur që Izraeli të preket ushtarakisht nga Irani. Që nga toka, detja pari. Por, prezenca e grupeve militante shia, kjo është kërcënim serios për Iran. E bën të cënueshëm. Pse Irani njoftoi 72 orë para Amerikën dhe Turqinë që do të kundërpërgjigjen ndaj Izraelit? Tani, nuk i dha kohë për të mbrojtur, sepse e ka një mbrojtje. Atëherë në rregullat e angazhimit diplomatikisht korrekt. Në rregullat e angazhimit në luftë, në një konflikt të hapur, sot nuk ka më goditje në befasi. Pra teknikisht, kur dy shtete futen në luftë me njëri tjetrin, e njoftojnë njëri tjetrin që filan ditë, filan orën do të sulmojë. Po çfarë sensi ka?
Po, këto janë rregullat e gjashtë. Kjo është hakmarrje? Jo, kjo nuk është hakmarrje. Në luftë, kur shkon në luftë, nuk kemi të bëjmë me luftën në prapavit kundërshtarit. Putini nuk e njoftoi Zelenskin në 24 shkurt dinë. Ai ishte skenar tjetër. Po them rregullat, standardet të luftës se kanë që shteti njoftohet. Përse Izrael, përse Irani njoftoi, unë kam përshtypjen nuk njoftoi se donte të zbatonte rregullat, por njoftoi për shkak se i druhet lëvizjes amerikane, i druhet sanksioneve, i druhet kundërpërgjigjes që mund të japin Shtetet Bashkuara. Mos harrojmë që ne Shtetet Bashkuara dhe NATO më saktë më konkret Shtetet Bashkuara dhe Britania e Madhe e kemi prezente në rajon. Pa. Për shkak se sot po bëjmë mbrojtjen e grupeve të Huthit që sulmojnë anije tregtare, që janë po grupe militante shia të Iranit. Kështu që duke patur prezencë afër fizike të trupave amerikane dhe britanike, i njoftoi me qëllim që për të shmangur një reagim më njëhershëm, qoftë dhe duke përdorur arsye politike të ndryshme të Shtetit Bashkuar. Do të thënë edhe Izraeli, nëse do kundërpërgjigjet, do duhet të njoftoi paraprakisht? Sipas rregullave po. Megjithatë, Amerika vazhdon të bëjë thirrje, edhe Franca një ditë më parë, edhe Britania e Madhe i thonë Netanyahut, mendo strategjikisht, mos u nxito në reagimin që do të kesh. Do mundet Amerika, Britania, Franca e tjerë që ta frenojnë Netanyahun? Shpresoj që ta frenojnë, sepse sulmi i Izraelit klasik mbi Iran do ta përshkallëzonte konfliktin. Izraeli gja është i fituar dhe e ka justifikimin për shkak se kundërpërgjigjet që erdhi nga Irani erdhi nga një veprim i Izraelit, ku Izraeli pat rezultat, mos harrojmë që vrau një ndër ushtarakët më të lartë të Iranit. Pa. Dhe Irani nuk ka arritur të krijojë asnjë viktim ende në Izrael. Kështu që politikisht ka një arsye për mos patur një përshkallëzim të situatës dhe mos patur një sulm konkret. Në qoftë se Shtetet Bashkuara dhe aleatët do të arrijnë të bindin Izraelin që mos të marrë një sulm klasik kundër Iranit, unë gjykoj që gjithsesi do të ketë incidente të mbyllura si ai ambasadës. Dakor, kam të drejtë mendoj meqense ne folëm pak më parë unë përmenda Putinin. Mund të jetë ky një sulm i provokuar nga ana e Rusisë për Iranin ndaj Izraelit në mënyrë që edhe të harxhojnë disa resurse, burime financiare, armatime, së ndoshta Putini të intereson në këtë moment. Atëherë, në këtë periudhë kohë që pas mbylljes së konfliktit të Afganistanit, neve kemi parë një aleancë dhe Shtetet Bashkuara, të cilët janë në konflikt pa qenë në konflikt. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që janë në konflikt ne sot si NATO dhe si vende perëndimore dhe si Shtetet Bashkuara jemi prezent në konflikt në Ukrainë për shkak se mbështetet me armatim, mbështetet me para, mbështetet me materiale humanitare etj. Por ushtarakisht nuk janë aty. Ushtarakisht, pra fizikisht prezenca ushtarake nuk është. E njëjta gjë është dhe në lindjen e mesme, sot në konfliktin e para pak ditëve të Izraelit me Hamasin. Pra, nuk kemi prezencë fizike të aleancës apo të Shtetit Bashkuar në rajon. Dhe Putin e di shumë mirë këtë gjë. Dhe absolutisht mund të jetë që shërbimet të ndryshme të iniciuara apo të sponsorizuara nga Rusia të jenë dhe faktor apo aktor të ndryshëm të cilët të iniciojnë incidente siç ndodhi në Izrael dhe pse jo edhe në vende tjera, me qëllim që të ketë një shpërndarje të vëmendjes dhe shpërndarje dhe të fuqisë mbështetëse që bëri jepet vendeve në konflikt, që në rastin konkret është Ukraina. Kështu që nuk kurashtohet, nuk kurashtohet mundësia. I radhës Ballkani për gjykim, në gjykimin tim Ballkani nuk mund të them që është pas, sepse Ballkani gjithashtu është në vëmendjen ruse prej kohësh, por jo për një konflikt ushtarak, sa për fushata dezinformuese dhe destabilizuese në rajon. Po ajo që po ndodh në veri të Kosovës me ushtrinë serbe që vazhdon të provokojë të kryej manovra dhe stërvitje ushtarake? Pikë këto janë pra, fushata dezinformuese dhe destabilizuese. Kurse si kur dhe këtë themi bindet plot, kur nuk mund të kemi një ndërhyrje ushtarake serbe në Republikën e Kosovës. Është e pamundur dhe nuk ekziston asnjë lloj shanse dhe mundësie. Kjo për shkak dhe të prezencës së NATO-s, të KFOR-it dhe të trupave amerikane të cilat janë në Kosovë. Por stërvitjet në kufi, incidente të ngjashme si ai që pam, incidente që mund të ndodhin në të ardhmen, trupat që kalojnë kufirin etj. Këto janë element destabilizues, të cilët krijojnë
le themi atmosferë pasigurie për popullsinë civile dhe japin janë një shkëndim më shumë zjarri për politikanët për ta përdorur për të arritur qëllimet e tyre politike. Dhe kjo jo vetëm Kosovë, mos harrojmë që neve kemi Bosnjë Hercegovinën, e cila është një minë me sahat, po ta themi në aspektin politik, ku një pjesë e mirë e saj kërkon shkëputjen. Mos harrojmë që kemi situatën e Malizi, ku ministra kryesor të kabinetit apo edhe kryetari i kuvendit dhe kryetari i kuvendit kërkojnë që nesër mos na njohin Kosovën. Kështu që sot jemi në zgjedhje në Republikën e Maqedonisë së Veriut. I gjithë rajoni i Ballkanit është nën influencën ruse pikërisht për gjërat që po ndodhin. Pra nuk ndodh asgjë rastësisht. Janë influenca të cilat është mirë investuar nëpërmjet organizatave tuaja, nëpërmjet mediave të ndryshme të ketë destabilitet rajonit, për shkak se e vetmja rajoni Ballkanit Perëndimor është emri akilit e Bashkimit Evropian e Perëndimit. Kështu që duke qenë thembra akilit e Perëndimit, atëherë është i vetmi vend ku mund të përqendrosh të gjitha resurset për të ngjallë destabilitet. Largësia fizike e bën të pamundur influencë ushtarake. Dakord. Më dhe një përgjigje edhe sepse Macron u tërhoq edhe pse nuk pati asnjë konfirmim në fakt javën e shkuar, po pse u tërhoq nga marrëveshja për t'i dhënë për t'i shitur avion luftarak Rafal Vučićit. Edhe nëse Rusia, më fal, Serbia do të blinte avion luftarak nga Franca, kurse si nuk mund t'i përdorë atë avion në një konflikt me Kosovën. Pa marrë fillimisht leje për përdorimin e tyre? Po, kur furnizohet një shtet me armë, ka dhe varet nga kontratet që bështet njëri tjetër. Ka dhe detyrime. Ka dhe detyrime. Kështu që aq më tepër me Francën nuk do të guxonte Serbia që të bënte një shkelje marrëveshje të tillë. Por, duke patur parasysh dhe analizuar dhe kërcënime dhe duke mos thënë kur vjen çështja për sigurinë, duke mos thënë asnjëherë jo, pra never say never, prezidenti Macron u tërhoq mbase nuk është momenti që Serbia të paiset me armatim. Për shkak se kjo do të çonte në një provokim tjetër që kush ja hiqë drejtën Kosovës, të rrisë kapacitetet e saj të mbrojtjes ajrore. Sot Kosova përveç dronëve që ka marrë, të cilët kanë mision patrullues, nuk ka kapacitete të mbrojtjes ajrore. Kështu që gjithmonë vendet fuqizohen me armatim, duke vlerësuar shkallën e rrezikut të vendit që ka përballë apo kërcënimet që ai pret. Kështu që me të drejtë Kosova do të kërkonte pse mos kishte edhe Kosova flotën e saj. Kështu që për të eliminuar këto incidente të ndryshme politike, kam përshtypjen mendimi im, kjo është arsyeja që ka bërë që edhe Macron të tërhiqet nga kjo marrëveshje. Dakor Kosova, po ne pse po armatosemi? Po Greqia ka thënë që nuk do t'i dërgojë avion F-16 Ukrainës, ndërkohë kanë porositur edhe F-35 për vetëmbrojtje. Turqisë ja njohim kapacitetin për të prodhuar edhe për të shitur armë, se duket sikur jemi futur përveç se një gare për t'u armatosur, edhe për vetëmbrojtje, siç thot Vučić nga ana tjetër. Atëherë, konflikti në Ukrainë i tregoi botës që në një ditë bukur me diell, një shtet pa u provokuar dhe pa patur asnjë lloj arsye legjitime mund të sulmojë një shtet tjetër. Gjë e cila që prej luftës së dytë botërore nuk ishte menduar më. Pra ne ishim mësuar me sulme terroriste, ne ishim mësuar me kërcënime të ndryshme, me kërcënime kibernetike, me influenca të vendeve jomike etj. Por konflikt armatosur kur shkrepet një raketë kundër një shteti tjetër, nuk ishim mësuar. Duke ndodhur ajo, mos harrojmë një analizë shkurtër për më shumë kohë, para se të ndodhte konflikti i Ukrainës, vendet anëtare, ju e dini që anëtarët NATO-s, ju e dini që kanë detyrimin që 2% të buxhetit shtetit duhet të harxhohet për mbrojtjen. Shumë vende anëtare të NATO-s kishin zbritur atë, le të themi, normën e harxhimit për mbrojtjen për shkak se nuk i mendonin më kërcënimet. Shumë armatime të rënda ishin hequr nga përdorimi dhe shumë investime në modernizimin e ushtrisë ishin hequr duke shndruar të gjithë ushtrit e Perëndimit, e Bashkimit Evropian, po themi, me fokus kryesor misionet kërkim shpëtimi, emergjencat civile etj. Dhe kur nuk kanë patur mision kombat me përjashtim të vendeve të cilët janë kufitar gjeografisht me Rusinë. Atëherë ky konflikt i tregoi botës që kjo mund të ndodhë nesër. Dhe për këtë arsye të vendet, shtetet filluan të rrisin kapacitetet e tyre luftarake. Shqipëria, për shkak të pozitës gjeostrategjike që ka në rajonin e Ballkanit dhe në Bashkimin Evropian, e ndihmon dhe e bën ato të favorshme për aleancën e cila të ketë bazat e saj këtu. Dhe fuqizimi dhe modernizimi i forcave armatosur të Shqipërisë është pikërisht në saj të kësaj strategjie që ka aleanca. Për shkak se nga pozita gjeografike që Shqipëria ka, aleanca ka prezencë në të gjithë rajonin në një kohë shumë të shkurtër. Greqia po, si thuash, po investon tani më në mbrojtje dhe po investon seriozisht në mbrojtje. Po investon seriozisht në mbrojtje sepse Greqia ka dhe një në kufi me Rusinë dhe me Kurdët, gjithmonë
paraqet një kërcënim në thojzat që përse mos konsiderohet duke marrë parasysh çfarë ndodhi mes Iranit dhe Izraelit apo Ukrainës dhe Rusisë. Kështu që ky konflikti i Ukrainës, i pasuar nga çfarë ndodhi sot, çfarë ka ndodhur në lindjen e mesme kohë të fundit, të gjithë politikanët në të gjithë rajonet e Ballkanit, por jo vetëm, ka bërë të mendojnë ndryshe më për sigurinë. Dakor, sot je një shumë mirë edhe ndoshta për ta mbyllur pak me batutë edhe politikën amerikane. Trump thotë që kam një zgjidhje edhe për Izrael-Iran. Nëse rikthehem. Trump sot është në një fushat elektorale, kështu që çdo deklaratë politike e tij që do të ngjallte një pranim më të madh në popullin amerikan është e mirë pranuar. Në gjykimin tim personal, Trump gjatë kohës së qeverisjes së tij ka qenë shumë pragmatist dhe shumë i ashpër në marrëdhënie me këto shtete që neve sot i konsiderojmë dhe kanë qenë konsideruar gjithmonë shtete problematike të tipit Kina, Korea e Veriut, Rusia etj. Etj. Dhe Trump, duke zhveshur nga xhaketa e diplomatit kryesor të botës, nuk ka patur problem të thotë troç këtyre liderëve që shikoj. Kjo është vija kuqe, mos e prek dhe në gjuhë të ashpër, jo në gjuhë diplomatike. Kështu që pse jo? Mund të ketë zgjidhje. Njeriu i zgjidhjeve në pak sekonda. Zoti Jauri, faleminderit shumë për fjalën, ishte kënaqësi. Vetëm pas pak në ditar, është sot një ditë historike për Kosovën. Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës diskuton dhe votohon aplikimin për antarësim. Ky hap vjen pas miratimit me sukses raportit të relatores Dora Bakojanis, përmes të cilit u konstatua që Kosova ka përmbushur kushtet për të bërë antare e plotë e Këshillit të Evropës. Pas pak do të jemi me nën kryetaren e Kuvendit të Kosovës, zonjën Saranda Bogujev, si njëkohësisht edhe drejtuese e delegacionit të Kosovës sot në Strasburg. Asnjë interferencë. Vitën pasaj mos e ndajmë aksionin e opozitarizmit me atë çfarë po bën drejtësia me politikën sot. Fakte të pakundërshtueshme. Besoj se është herë e parë që letër bëhet publike sonte. Po. Çfarë pritet të ndodhë tjetër nga ky kuvend? Për të folur me gjuhën e të vërtetës. Juve po, ju përgjigjen për gjitha çfarë pyesni dhe për çfarë pretendoni. Debat nga Alba Alishani. Nga e hëna në të njëjtën, në orën 20:30. Ky nuk është kapiteni juaj, por kryeministri juaj. Tani jemi më afër. Armatime të rënda sekuestruara nga policia e Kosovës. Kosovo and Serbia to take immediate steps to de-escalate tensions. Direkt nga zemra e Kosovës. Kosova do t'i mbrojë kufijtë e saj në çdo cep dhe me çdo kusht.
A2CNN Kosova. Perëndimi duhet të ndryshojë qasjen ndaj Ballkanit. S'po nënshkruan, po shkon zgjedhje. Si me nënshkrim, si pa nënshkrim, tek e vopranim. Çdo iniciativë që është në kundërshtim me kushtetutën nuk do të pranohet. Nuk jam i sigurt që asociacioni juaj nuk është autonomi. Sulmi armatosur në Bajnës ka ndryshuar gjithçka në tryezën e negociatave. Sa kriminale janë luftuara në veri. Çdo minutë, çdo ngjarje, të gjitha zhvillimet, çdo mbrëmje. Nga hëna në të premte, në orën 20, ditari Kosova. Këtu mungojnë kauzat e protestave. Është një fakt që rritemelimi është shumica në Partinë Demokratike. Gjatë arrestit në shtëpi, ke të gjitha ndalimet që ke dhe gjatë arrestit me burg. Për vetë Partinë Socialiste një ditë cilën e kam pritur gjatë dhe sa kanë 30 vite që akuzojnë publikisht Zotin Berisha. Kjo nuk quhet në rrugë Salës, por quhet rrugë shpresës. Ndërkombëtarët kërkojnë që të ndërmjetësojnë uljen e palëve në dialog. Përgjësia qeverisë është e kryeministrit, përgjësia penale është individuale. Këtë herë Rama ishte i prerë në argumentim. Ka luksin që të ketë përballë një opozitë që është e dobët. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken viziton Tiranën. Ngjarjet fillojnë të bëjnë sens kur shihen nga një këndvështrim tjetër. Cila është kjo hile sipas jush? A ndjeni ju si opozit një përgjegjësi morale si besoni se do votojnë deputetët e Partisë Demokratike? Çfarë është kjo bazë erore? Çfarë do të vendoset aty? Cila është kauza e kësaj proteste? Pse kërkon Sali Berishën sot Edi Rama në burg? Përmes pyetjeve nis ndryshim. Sepse nuk do opozit. Ne nuk po na njohin të drejta që na njeh kushtetuta. Gada ju lutem mendni. Ajo ka ardhur me një premtim për të zgjidhur problemin e migracionit. Bëra gjën më të mirë, të mbroja kushtetutën e vendit tim. Baze për pavor operacional. Kauzat janë sa qytetare ashtu dhe politike. Gazetaria krijon perspektiva të reja kur shkon për te lajmit. Ditari me Bruna Çifliku. Çdo ditë, duke nisur nga ora 17. Në një kohë kur politika prodhon kaos, është e nevojshme të shohim përtej lajmit. Qeveria ka nxjerrë nga sirtarët një qasje për të kontrolluar spakun. Në një kohë kur informacioni udhëhiqet nga agjendat, është e nevojshme të bëhen analiza faktike. Për të mos u dorëzuar errësirës mbytyse të sistemit tjetër drejtësisë. Edi Ramën e mbron vetëm Altin Dumani. Në një kohë krizash, kërkohet gazetari cilësore. Ne kërkojmë normalitetin më njëherë. Ata kanë zënë karrigën. Ti mbajnë karrigën. Skedari politik. Një emision nga Ervin Koçi. Çdo të shtunë në orën 20 në A2 CNN. Rikthehemi në ditar, sot një ditë historike për Kosovën, Asambleja Parlamentare e Këshillit Evropës mban sot diskutimin dhe votimin për aplikim për antarësim. Kjo vjen pas miratimit me sukses të raportit të relatores Dora Bakojanis nga Komiteti për Politikë dhe Demokraci i Këshillit Evropës, përmes të cilit u konstatua që Kosova ka përmbushur kushtet për të bërë antare e plotë e Këshillit Evropës. Në Strasburg ndodhet edhe shefja e diplomacisë kosovare, Donika Gërvalla, për të zhvilluar takime dhe për të koordinuar veprimet me partnerët edhe aleatët të cilët po mbështesin Kosovën në rrugën drejt antarësimit në këtë organizatë rëndësishme ndërkombëtare. Nevojiten 2/3 e votave të asamblesë për të rekomanduar Këshillit Ministror të KJ-s pranimin e Kosovës. Pas këtij votimi për antarësimin e plot të Kosovës në KJ, do të mbetet edhe hapi i fundit i cili do të ishte vendimi i Këshillit Ministror më 16 maj, por ky proces pas në kundërshtimin e fortë të Serbisë që ka krijuar një grup lobimi për të penguar antarësimin e Kosovës. Gërvalla ka thënë se propaganda dhe fushata e Serbisë është jashtëzakonisht e egër dhe bie në kundërshtim të plotë me marrëveshjet e fundit mes Kosovës dhe Serbisë.
Kushtrim Sadiku, gazetar, na bashkohet sot live në këto momente nga Strasburgu, atje ku pritet të merret sot vendimi për Kosovën. Faleminderit shumë për kohën. E keni cilësuar lufta e Kosovës drejt këti vendimi jo pak të rëndësishëm sot në Strasburg dhe në fakt do t'jeni në transmitim të drejt për drejt dhe maraton për gjatë gjithë ditës për të shkuar më pas edhe deri në maj kur do t'jetë vendimi përfundimtar. Si duket atmosfera në fakt ushtrimajsa edhe ke parë deri më tani edhe nga lëvizjet apo ajo se çfarë është komentuar qoftë nga kolegë gazetar të huaj apo edhe nga ata që sot përfaqësojnë Kosovën në Strasburg? Menisa është një luftë vërtet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, është një përpjekje e Serbisë për ta penguar, për ta minuar kushtimin e subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës edhe me përpjekjet për antarësinë në Këshillin e Evropës. Sot në fakt nëse i referohem Komitetit për Demokraci dhe Politikë që kishte takim, aty u pan qartë tendencat e delegacionit serb për të vendosur amandamente të ndryshme të cilat kundërshtojnë që nga qenja si shtet e tutje deri tek zbatimi të drejtave të njerëzit dhe kodit civil. Por kjo luftë e Serbisë, që kjo betejë po e quajnë këtë luftë madhe të Serbisë, hasin në një kundërshtim shumë të ashpër tek faktorët ndërkombëtar që të mbështesin Kosovën, kësisoj në koordinim me ekipet e Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut, gjitha tyre të Malit Zi, gjitha tyre antarëve që janë dashamirë të Kosovës, që sot janë një zëri, natyrisht u hodhën poshtë amandamentet e Serbisë, gjë që padyshim më shënon një fitore të rëndësishme të Kosovës në këtë përpjekje. Unë po e quaj gjysmë finale, marr parasysh se vendimi përfundimtar merret në Komitetin Ndërministror në Stockholm gjatë 16 ose 17 maj dhe pastaj do të jetë një çështje tjetër. Por sot Kosova deri më tani është duke fituar, ka fituar betejë, është duke fituar luftë. Mbetet shohim se a do të marrim 2/3 në 16:30 kur asambleja do të votojë. Bindjet dhe shpresat janë të mëdha tek delegacioni kosovar që mund të lëvizin në tutje, megjithatë mbetet të mobilizuar që të mos lejojnë që të dalë nga planifikimi ose të dalë me ndonjë befasi. Edhe diçka kushtrim, sepse e di që për 2 minutat janë shumë të çmuara, janë në transmetim të drejtë për drejtë. Megjithatë ti ke patur mbrëmë mundësinë që veç analistëve të kesh edhe ministren Gërvalla. Nga ky diskutim sot e deri në votën e majit, ekziston frika edhe tek shefja e diplomacisë së Kosovës se diçka mund të ndryshojë dhe Serbia mund t'i lëvizë të gjithë gurët e saj? Po, absolutisht, nëse i referohemi të kaluarës, përpjekjes për antarësim në Interpol, përpjekjes për antarësim në UNESCO, edhe kur shumë shka ishte planifikuar edhe ishte thënë që është me një farë gati që Kosova bëhet pjesë, me Serbia kishte nxjerr pengesat veçanta dhe kjo është arsye për drojën që e ka jo vetëm zonja Gërvalla Schwarz si ministre punëve të jashtme, por edhe pjesa më e madhe e atyre që mbështesin Kosovën, përfshirë këto dhe delegacionin të Kosovës. Nuk dihet nëse do e vendosin asociacionin, do e kushtojnë çështjen e dërgimit statutit për në gjykatë kushtetuese, edhe kjo një gjë që mund ndodhë. Mos të harrojmë eksperiencën e keqe të liberalizimit vizave për Kosovën, kur komuniteti ndërkombëtar, përfaqësuesit e BE-s, shumë kusht tjetër, përfaqësuesit e Shtetit të Bashkuar të Amerikës bënin trysni që ta çojnë demarkacionin me mal me zi përpara dhe më në fund nuk e dhanë liberalizimin e vizave. Pra, ekziston një drojë e arsyeshme se çfarë mund të ndodhë deri në maj. Megjithatë, aktualisht tani janë gjitha forcat e përqendruara për në votim. Në votim aty pritet të ketë edhe një debat. Nuk përjashtot mundësia të kthehet çështja e amandamenteve serbe nëse dalin 10 deputet të cilët ngriten në këmbë. Pra, sipas parashikimeve të antarëve të grupit, të cilët janë duke funksionuar në një mënyrë të shkëlqyeshme të drejtë nga këmbëvështrimi, pra se nuk shohin bindje politike, por shohin një interes madhor, interesi madhor është interesi i shtetit, pra në një farë forme ata do të kenë edhe mundësi të japin fjalim me Arben Gashi
pastaj Enis Kervan si pjesëtari minoritetit turk, Saranda Bogujevci pritet të zhvillojë. Dhe me zonjën Saranda Bogujevci kam në këto momente në pritje, kështu që të zhvendosen pak edhe atje. Të falenderoj shumë kushtrim dhe shpresoj të ritakohemi ndoshta me një përgjigje pozitive nga Strasburgu. Zonja Bogujevci, faleminderit shumë për këto minuta. E di që koha ngushton dhe në orën 16 më pas rikthehet përsëri debati plenar dhe Kosova do të jetë parafundit në agjendë për sot. Faleminderit shumë për kohën. Një ditë e gjatë, e vështirë, me pritje, cilat janë pritshmëritë tuaja në fakt, zonja Bogujevci, edhe si kryesuese e delegacionit të Kosovës? Natyrisht që përveç pritshmërive në fakt jemi të bindur, në më thonë që këtë proces të ketë rezultat pozitiv, kemi qenë pjesë e delegacionit tash përbëhim në vitin e tretë, dhe kemi qenë të përfshirë shush në fillim dhe më thonë të diskutimeve rreth këti procesi, kështu që kur je i kyqur natyrisht për branda dhe më thonë e arrin edhe tashe se cili mund të jetë rezultati, është për një punë e jashtëzakonshme qofë nga Kuvendi i Republikës Kosovës me delegacion, gjithashtu pa tjetër dhe për mes qeverisë, Ministrisë punëve të jashtme, por edhe angazhimi i grupeve politike për brenda asambles parlamentare të Këshillit të Evropës, natyrisht delegacioneve që janë, sidomos delegacioni nga Shqipëria dhe ambasadori i Shqipërisë në Strasburg, të gjithë kanë luajtur një rol të madh dhe të rëndësishëm në këtë proces. Është një grup i shumë i madh i njerëzve të cilët janë në vazhdimësi duke punu në këtë drejtim, kështu që përveç të tjera Këshilli i Evropës është një institucion shumë serioz dhe nuk fillon me një proces për të afruar deri në pikën finale për dështim. Megjithatë, unë përmenda edhe më herët, duan 2/3 të votave të asamblesë për të rekomanduar më pas Këshillit Ministror të Këshillit Evropës pranimin e Kosovës. Ato vota sot i keni, besoj? Po. Kështu shihen kalkulimet, natyrisht që ne do mundohemi që të kemi në fakt një numër më të madh të pjesëmarrjes jashtë 2/3 të thjeshta, domethënë që janë presë pjesë e procesit për vendimarrje. Por çfarë ndodh nga sot deri në 16 maj kur do të merret vendimi? Fillon betejë tjetër, puna e vazhdueshme, në këtë pjesë në fakt i bjen barra më e madhe Ministrisë punëve të jashtme, Ministrës Gëvalla, Zëvendësministrit Ameti dhe natyrisht pjesës së qeverisë, por kjo nuk do të thotë që edhe ne nga pjesa e kuvendit duhet të relaksohemi, kemi edhe ne shumë punë dhe angazhim në këtë drejtim për të siguru që raporti nga Asambleja Parlamentare respektohet me rekomandimet të cilat i jap. Kjo nëse dhe provot ndryshe, në fakt krijon një precedent të ri dhe unë mendoj që nuk është në interes të institucionit, këtë rast Këshillit të Evropës, por duke pa punën dhe angazhimin, unë besoj shumë që jam shumë optimiste dhe për pjesën e majnë. Dakor, cilë është pengesa me madhe, zonja Bogujevci, në këtë rrugëtim, pavarësisht miratimit me sukses të raportit? Tema që është diskutu natyrisht më shumë të ishtë qështja e asociacionit, por ka disa zonat të cilët thojnë se duhet të jetë para kusht, por zotimi në Asamblejën Parlamentare të Këshillit të Evropës duke fillu prej raportusës e tek të tjerët ka qenë që si para kusht të jetë vetëm vendimi i gjykatës kushtetuse, i cili është zbatu, dhe pikat të tjera mbetën për pjesën e monitorimit, si që quhet, mbas antarësimit në Këshillin e Evropës, zotim të cilin ne i kemi dhënë, që do punojmë të më thënë të gjitha pikat për të realizu mbas antarësimit. Nuk e di sa e realizueshme do të jetë, diçka që nuk u realizua për gati 14 apo 15 muaj të duhet të realizohet brenda 2-3 javësh, siç është asociacioni. Po, nuk është vetëm ajo. Çështja e asociacionit do lidhet me një proces tjetër,
që është çështja e dialogut dhe është proces bilateral dhe siç është argumentuar në fakt edhe sot gjatë diskutimit të amendamenteve nga grupe politike, është që nuk mund të më thonë të jetë parakush një proces i cili është përfshin edhe një vend tjetër. Kështu që nuk mundemi ne të mbesim peng e një procesit ku vendimarja nuk varet vetëm prej neve, por është një proces i cili të më thonë duhet të ketë marveshje. Kështu që duhet të merët me dojë parasysh dhe nuk ishtë dorë që Kosova të kushtuzohet me të pi. Dakord, kur fola për pengesa në fakt nuk e kisha fjalën vetëm për kushtet apo para kushtet si që ju e përmëndët, pavarësisht edhe miratimit me sukses të raportit të Dora Bakojanis. U konstatua që Kosova i ka përmbushur kushtet për të bërë antare plot e Këshillit të Evropës, por për te euforisë dhe për faktin që kushtesh test pak të ndërri tani nuk dim që do të ketë, pengesa ka një emër në fakt, është Aleksandar Vučić, është Ivica Dačić, është grupi punës apo grupet e punës për lobimin kundër Kosovës dhe nuk është pak. Si do ta ka përceni këtë pengesë? Jo, unë mendoj që Serbia, du të kuptojmë një gjë, Serbia gjatë gjithë kohës ka qenë penguse ndaj Kosovës dhe gjithëherë ka pas një fushat të ashpër ndaj Kosovës në së cilin proces. Kështu që ne në fakt nuk është që kemi prit diçka më ndryshe nga ana e tyre. Gjuha Shabu Pemar, delegacionit të Serbis në Asamblinë Parlamentare të Evropës është të mërshme, është përveç të tjera që dhe raciste. Dhe ka shumë të pavërteta, por mendoj që kjo është vendosë në pa dhe shihet dhe më thonë edhe nga antarët se qëfar qasje ka Serbia. Natyrisht që këta do mundohen dhe më thonë të ndalojnë Kosovën në se cilin proces, por është e jona që ne të siguruheni që të gjithë miqë tonë, të gjithë ata që na përkrojnë, po edhe ata që ndoshta nuk mund të kenë një vot direkt, po që e shohin si të rëndësishme dhe në interes që Kosova të jetë pjesë e Këshillit të Evropës, të kenë informatat e duhura, të kenë qasje tek ne dhe ku ne mund të më thonë të japim argumentin do në pëse diçka nuk duhet të vendoset si para kur Shabu Pemar. Kështu që kjo pjesa e Serbisë natyrisht në betet betej, por nuk e shosit si një atër që mund të e mos të na pengojnë në këtë rritë. Dhe për ta përfunduar, sepse teksa Vučić, unë e di edhe agendën tuaj për sot, zonja Bogujevsi, por teksa Vučić dhe grupet e ti të punës polobojnë, ju ku poloboni, qëfar sigurie keni se do të merë një edhe votën finale në maj, sepse në raportin e marsit të zonjës Bakojanis votuan kundër vetëm deputetet nga Serbia, nga Mali i Zi dhe nga Bosnia. Po, por duhet ta kish parasysh që deputetet nga Mali i Zi dhe nga Bosnia janë prej komunitetit sërb. Dakor. Dhe më thonë, për shkak që të gjitha këto delegacione kam përbërje të përzirë, si kur e kemi edhe ne naturisht që është e rëndësishme të kemi edhe përfacimin e komuniteteve, kështu që edhe ata e kanë të regullume njajtë, dhe, por nuk do më thonë që kjo është qëndrimi zyrtar Shabu Pemar i Mali i Zi, dhe në fakt në mars ka qenë 4 vota kundër, 31 për dhe një abstenim. Gjithë diferenca është shumë e madhe në krahasim me ajo se që dregon për krajen, krahasim me pjesën e... Qëka është rëndësishme me përmend të njëjtën kohë, është që edhe vendet mos njohëse. Të më thonë, në këto diskutime që i kemi pas, edhe gjatë ti sesionet, po dhe më herët, në asë një moment nuk kam pas gjumë të ashpër ndaj kundër Kosovës, ka ngrisë shqecimet të caktume, të cilat i kemi adresu, por jo, dhe më thonë, të ketë gjuhë të ashpër ose mos pajtim të plot në aspektin antarësimit të Kosovës, ka dhe shumë vende për shkak të rëthonave për brenda vendit të tyre në të cilat kalojnë, ndoshta krijojnë më shumë vështërsi, por që kemi pas diskutime shumë pozitive me përfaqësues të më thonë të delegacionit. Gjithsesi vendimin e kanë dorë më pas ministrat e jashtëm në maj. Zonja Bogujevsi, faleminderit shumë për kohën dhe shpresoj që nga Strasburgu të ktheheni pse jo me një përgjigje dhe me një votim pozitiv për Kosovën, fale dhe lobimit tuaj edhe personal si kryesuese e delegacionit. Ju falenderoj shumë. Faleminderit shumë. Ditë mbar. Franca mund të pezulloj shqitjen avionve Rafale për Serbinë, si pas të medjave franceze, Parisi do të kushtuzoj shqitjen 3 miliard eurove me geopolitikën, me shqecimeve për lidhjet e afërta të Vučićit me Putinin,
Fuqizimin ushtarak të Beogradit dhe paralajmërimeve të ekspertëve se avionët mund të përdoren për të sulmuar Kosovën. Marrjen e dritës jeshile nga presidenti Emmanuel Macron për blerjen e 12 avionëve të luftës Rafale, presidenti Vuti se prezantoi si një prej arritjeve kryesore të vizitës së tij në Paris pak ditë më parë. Ai paralajmëroi në shkrim të kontratës pas 2 muajve në pranimin e vet Macron që siç tha, do të vizitoj Beogradin, por jeti televiziv francez BFM TV që citon AFP-n raporton se shitja ka gjasë të pezullohet. Media pretendon se kompania prodhuese e avionëve po refuzon të diskutojë shitjen e mundshme që pritet të arrijë 3 miliard euro, teksa Parisi ka vendosur të prestë konfirmime nga zhvillimet politike. Mëtej media franceze shkruan se Serbia po rrit blerjen e armëve, qofshin ato europiane, kineze apo ruse, dhe se në 10 vite buxheti ushtarak serb është trefishuar. Nga viti 2012 deri në 2023, buxheti ushtarak serb arriti në 1.4 miliard euro. Më shumë se buxhetet e kombinuara të 5 vendeve të tjera të Ballkanit, siç thuhet afërsia e kreut të shtetit serb me homologun e tij Vladimir Putin, përbën problem për Parisin, ndërsa Beogradi nuk i është bashkuar sanksioneve perëndimore ndaj Rusisë. Analistët cituar nga media franceze pohojnë se do të ishte qesharake për Parisin që nga njëra anë të përmendej dërgimi i trupave në Ukrainë dhe nga ana tjetër të shiteshin armë jashtëzakonisht të sofistikuara, njërit prej aleatëve më të afërt të Rusisë. Sipas ekspertit për Ballkanin Perëndimor Jasmin Mujanovic, avionët Rafale në duart e Serbisë mund të përdoren për të friksuar Kosovën dhe kundër vendeve fqinje. Me Besa Kabashin, ekspertë njohës shumë të mirë të çështjeve të sigurisë, ndalemi tek ky zhvillim jo pak i rëndësishëm, mirë se vjen kënaqësi që jemi ne. Faleminderit shumë për kohën dhe pyetja e parë, pse në mendimin tuaj Emmanuel Macron utrohej nga dërgimi i avionëve Rafale për Vučić? Po fillimisht, duke marrë parasysh raportet në cilat kemi qastje publikisht, nuk ka pas ndonjëherë deklarim zyrtar nga zyra e presidentit francez lidhur me të thëna që i ka publiku në njërë shumë eksplozive në për mediat serbe presidenti Vučić. A i erdhi nga Franca duke vazhdu me bo që ka din të bëj mirë tani më, duke ngrit atë sensin e nacionalizmit të brendshëm në Serbi, duke thonë që do të përforcojnë më tutje ushtrinë dhe do të njën faktori fuqishëm ushtarak në rajon e kështu me rodhë, është një narrativ që aje bënë tashë shumë vite dhe cila natyrisht frizohet për presidentin Vučić për me qëndru në pushtet, po fillimisht nuk do të thotë që ka pasur ndonjë të vërtet nga zyrtarisht nga ona franceze që nga fillimi. Dakor, por Macron flet për kushte geopolitike, mund të përdoren, thot ai për sulme. Do thotë që kërcënime reale ka, pra një tension real ka. Po shiko, tash bota në përgjithsi është në një situatë pak më të tensionuar, jemi edhe në kohën kur përveç luftës që është në kufirin e bashkimit evropian, dhe më thënë kemi luftën në Ukrajin, kemi konfliktin e hapur atje në Izrael, një kostisht ka ndryshime të pritshme politike me zgjedhje që do të ndodhe në Evropë, dhe është një situatë shumë e ndjeshme për të manuvru si duhet, edhe në aspektin diplomatik, edhe në aspektin sigurisë kombëtare, jo vetë vendeve individualisht, po dhe sigurisë kolektive, prandaj Evropa është në alert, është më e mendshme ka shi këtyre ngjarjeve, natyrisht në rastet të krizave të hapura, rastet si kur mos marveshjet midis Kosovës e Serbis e bojnë situatën më të ndjeshme, dhe ne nuk jemi të befasum që Serbia vazhdon me lujt me dy kartat e saj që i ka, dhe më thonë bashkëpunimin e ngusht natyrshëm që e ka pas gjithmonë me Rusinë dhe mandej flirtimin me NATO-n dhe me Bashkimin Evropian. Në realitet për stabilitetin e rajonit do të ishte mirë që demokracia brendshme në Serbi të zhvilloj tutje dhe ata të avancoheshin në proceset e integrimit, sepse atëhere natyrisht ne dim shumë mirë që vendet demokratike dhe që jenë pjesë e aliancave si që është NATO, pjesë e BE-s, nuk kanë konflikte njëra me tjetërën dhe kjo do të stabilizon të rajonin. Fatkeqësisht, Serbia vazhdojnë me dëshmu që është një faktor shumë i rrezikshëm për stabilitetin në rajon. Gjithmonë ka qenë faktor destabilizues për Kosovën, nuk është diçka ndryshe. Kisha dashur veç me undal pak të çështja e aeroplanëve luftarak. Shiko, pra po them, kjo është frizuar për një narrativ të brendshëm,
dhe këtë kortën që e lunë midis NATO-s dhe Rusis. Mirë po, Serbia e ka trashigu strukturën primore të ish ushtris Jugoslave, që nga lufta e tutje. Kjo është fakt. Dë, Serbia nuk e ka lëshu Kosovë, nuk ju ka dhuru lirin shqiptarëve të Kosovës, ne ato e kemi marrë me shumë mundë sakrificë, kështu që nuk është që Serbia ndojherë ka pranu që e ka humbur Kosovën, dhe dominancën ushtarake ka pasur që nga pas lufta, nuk është ndonjë sekret, është shtet më i madh, ka forca ushtarake më të mëdha, por ne duhet ta kuptojmë një gjë që vendet nuk janë të sigurta për shkak se kanë forca të jashtëzakonshme ushtarake per se, ajo është vetëm një komponent e sigurisë kombëtare, por sepse kanë alianca të jashtëzakonshme. Të kemi parasysh një kohë kur ndodhi ky rast i fundit midis Izraelit dhe Iranit, kemi Arabin Saudite, kemi Jordanin, të cilët u pozicionua strategikisht karshi Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të ndihmu Izraelin. Prandaj mendoj që edhe në këtë kontekst edhe Republika Kosovës dhe Kryeministri Kosovës duhet të pozicionohen strategikisht sepse është kohë e aleancave. Nuk është kohë për me shpërndo panik të qytetarët e Kosovës, sidomos duke ditë që ne kemi në Kosovë prezencën operacionale të NATO-s, kemi KFOR-in, prandaj edhe garancitë për sigurinë kombëtare të vendit janë të bazuara aktualisht në këto dy komponenta, natyrisht kapacitetet e brendshme që kemi tek forca sigurisë tek ushtria e Republikës së Kosovës, por tek sidomos tek alianca që kemi me NATO-n, edhe pse nuk kemi anëtar, por kemi një prezencë të konsiderueshme të forcave të KFOR-it dhe ata janë garantuesit aktual deri në momentin kur edhe Kosova të jetë anëtare e NATO-s. Zonja Kabashi, do t'i përdorte Aleksandar Vučić avionët luftarak Rafale si mjet presioni ndaj Kosovës, apo thjesht Vučić donte të tregonte jo vetëm për Kosovën, por donte të tregonte supremacinë e tij ndaj të gjithë fshimve në Ballkan? Ai, në fakt, po e përmendi sërish, ai është duke kriju një narrativ të cilin e përdor në njërë efektive për konsum vendor brenda Serbisë, ku nacionalizmi fatkeqësisht është në pik, është në vlera shumë të larta, dhe përdor për arsye politike, por natyrisht e përdor edhe strategjikisht në lojën që ka midis aleancës të ngushtë me Rusinë dhe plirteve që i ka me Perëndimin, pa vendos përfundimisht se në cilën anë do të jetë. Ne deri tani kemi pa që përkundër plirteve që i ka me Perëndimin, Serbia në aspektin real është partnerë ngushtë e Rusisë dhe dorë zgjatur e strategjisë ruse për të destabilizuar rajonin, duke u nisur edhe prej luftës hibride që tash e sa vite Rusia e realizon përmes Serbisë. Kështu që nuk e kisha marr po të isha qytetari Republikës Kosovës, nuk e kisha marr shumë afër zemrës faktin që Vučić provon me tregu forcë në këtë mënyrë, sepse edhe tankët, domethënë që i ekspozojnë ko pas kohe në kufi, ata mundon të luaj një lojë të tillë duke shpërndo frikë, mirë po ushtria serbe prapo e përbendi, mos kishte qenë sakrifica e djemve dhe vajzave të Kosovës dhe aleancës që kemi pas me Shëbat dhe NATO-n, Serbia kur nuk kishte dalë prej Kosovës, e lemo të mos kthehej. Kështu që nuk mendoj që Kosovar duhet kena arsye për të shqetsu, njëkosisht mendoj që kryeministri i vendit duhet të pozicionohet prapo them strategikisht, kryeministri i vendit nuk e ka luksin të shpëndoj panik, e t'i qoj uj në mulli të armikut më të matë të vendit, është koha që të silët përgjeshëm, sepse votën që ja ka ndonë qytetarët të Republikës Kosovës, ja ka ndonë pikrisht për këtë asyje, që ta mbroj vendin nga kërcënimet e jashtme dhe të brendshme, në mënyrë sa më diskrete dhe të krijojnë ndjesinë të qytetarë që të kryeministrit cilve është, të krijojnë ndjesinë që janë të sigurë. E qartë. Zonja Kabashi, majsa pasirohet edhe në mediat e Kosovës, ushtria serbe me gjitha të vazhdon të ushtrohet. Në veri, ma thuhet se janë trajnimet vazhdueshme për të përmirësuar gatishmërin luftarake. Qëfar të thot kjo? A janë të një natyre tjetër këto stërvitje, apo bëhen për vetë mbrojtje, apo bëhen për sulmuar? Se për shumë avionët luftarak Rafale ishin për sulmuar, nuk ishin për vetë mbrojtje. Shiko,
duhet të ndojmë dy gjana, dhe më thonë aspektin e kapacitetit ushtarake, vendet demokratike, gjë që nuk është Serbia, në bazë të vlerësimeve, të kërcënimeve dhe rreziqeve që i kanë ndaj shtetit të tyre, në mënyrë proporcionale i ndërtojnë kapacitetet ushtarake. Gjithmonë duke mos investu për te limiteve të cilat mandej dëmtojnë sektorët të tjerë që jënë të rëndësishëm për vendin, ekonomin, mirëqenjen, arsimin e kështu me radhë. Dhe vendet demokratike dhe vendet përëndimore që veprojnë në mënyrë racionale, defense planning apo planifikimin e mbrojtjes se bëjnë në këtë mënyrë. Nuk mund të thojmë të njëjtën për Serbinë, sepse Serbia nëse shohim aspektin e kërcënimeve dhe rreziqeve ndaj Serbisë, Serbia nuk ka asnjë arsye që të ndërtojë një arsenal të tillë ushtarak. Nëse gjithashtu Serbia pretendon që një ditë të jetë pjesë e NATO-s dhe BE-s, gjithashtu nuk ka arsye valide të ndërtojë një arsenal ushtarak të tillë, sepse kundrejt kujt, për cilat kërcënime dhe rrezik, kush është duke kërcënuar sigurinë kombëtare të Serbisë në këtë nivel. Kështu që dukshëm nga jashtë, po them, sepse procedurat e brendshme i kanë ata zyrtarë brenda institucioneve të tyre, mirëpo nga jashtë nuk ka ndonjë arsye valide që Serbia të ndërtojë arsenal të tillë, sidomos në disproporcion me gjendjen e mjerueshme sociale të cilën ka Serbia vënë shumë nga ikja e intelektualëve, domethënë nga problemet me natalitet, kështu më ka probleme, një mëri probleme është të tjera ku mundet me investu dhe vendos me investu njërë në opinionin tëmë në aspektin e sigurisë jo racionale, jo në përputhje me kërcime dhe rreziqe ndaj Serbisë në një arsenal të tillë ushtarak. Dhe kjo përveç një loje strategjike që prapo e përmendi mund ta shfrytëzoj Serbia për agjenda të veta, nuk ka ndonjë arsye racionale tjetër që është në kontekstin e planifikimit ushtarak. Ndërsa arsyeja pse mund të jenë duke ushtruar natyrisht në aspektin teknik dhe operacional, çdo ushtri për të marrë gjendjen nga dëshmërisë duhet të ushtrojë. Ajo është normale, mirë po pse duhet të ushtrojë në kufi me Kosovën, pse duhet t'i manovroj, pse duhet t'i ekspozoj forcat ushtarake aty, ajo nuk është e pa sherr, nuk është e pa motiv dhe dukshëm ka një agjendë propa. Është e dhimbshme që kaq shumë vite pas luftës, Serbia ende sillet si agresor. Dhe në këtë aspekt mendoj që Kosova, sa më shumë Serbia të sillet si agresor, Kosova duhet të shfrytëzojë aq më shumë këto si mundësi për të ndërtuar aleanca të qëndrueshme dhe afatgjata të cilat e mbrojnë Kosovën nga agresorët e tij. Zoja Kabashi, faleminderit shumë për kohën, për këto minuta dhe për analizën që i bëhet situatës në cilat Kosova dhe Serbia në raport me njëra tjetrën, por edhe rolin e Serbisë deri më tani e kemi pak më të qartë. Faleminderit dhe shpresoj të ritakohemi. Faleminderit shumë dhe juve. Përshëndes. Ndërkohë fuqizimi mbrojtjes vjen të jetë kryefjalë në Kosovë, në këtë kuadër po konsiderohet si i rëndësishëm edhe programi që ka bërë bashkë në Kosovë kadet ushtarak nga disa vendet e NATO-s, të cilët u stërvitën së bashku me ato të Kosovës. Në qendrën e kërkim shpëtimit në kazermën e Pomozotinit, ata u sfiduan me ngjitje dhe zbritje në lartësi prej 80 metrash. Ndjeki materialin e përgatitur nga gazetari në Prishtinë, Ideal Gola. Në Kosovë është duke mbajtur java ndërkombëtare e kadetëve në organizim të Akademisë së Mbrojtjes së Forcës së Sigurisë së Kosovës, e pjesëmarrës janë kadet ushtarak të disa prej vendeve anëtare të NATO-s. Si pjesë e programit, ata sot gjenden në kazermën evropiane të rinë ku gjendet qendra e kërkim shpëtimit ndër më të njohurat në botë, pjesë e Forcës së Sigurisë së Kosovës. Ngjitja dhe zbritja prej një kulle 80 metra e lartë ishte aktiviteti i parë i kadetëve nga Kosova, Shqipëria, Shtetet e Bashkuara, Kanadaja, Maqedonia e Veriut dhe Turqia, të cilët e realizuan nën kujdesin e instruktorëve të FSK-s në Pomozotin. Kadetët kosovarë ishin të vetmi që ushtria e tyre nuk është pjesë e NATO-s, por kjo nuk i bënte më inferior. Sistemin edukimit në FSK, edhe në së të mos në shkollën oficerve që na kemi që është Akademia Mbrojtjes, është 100% më kërëkulla të NATO-s. Akademia Ushtarake e Kosovës vlerësohet që është në nivel të lartë edhe për shkak të se drejtuesit janë ushtarak të shkolluar në Shtetet e Bashkuara, Britani dhe vendet të tjera perëndimore. Kadetat tonë mësojnë gjuhën angleze, edukohen gjuhën angleze, është sistem amerikan, edhe
janë të njëjtën faqe edhe me këto vende që veçkanor. Mendoj që kem kuadrë edhe qëndrojnë goxha mirë në relacion edhe me akademi tjera. Aktiviteti ishte sfidues për kadetët, të cilët pasi ishin siguruar me pajisjet mbrojtëse filluan me ushtrimin. Zotërimi aftësive për të ngjitur apo zbritur në terrenet të pjerta ishte shumë i rëndësishëm për ta. Kjo stërvitje është shumë e dobishme, veçanërisht në mjedise lufte ku ka shumë terren të thepisur që duhet të çojmë trupat dhe pajisjet tona lart, dhe kjo është me të vërtetë e rëndësishme për të mësuar dhe zotëruar, dhe është thjesht argëtuese ta bësh në kohën e lirë. Por ne, domethënë, si ushtarak është shumë i dobishëm dhe mendojmë që do të na shërbejnë të ardhmen. Kjo është shumë një gjë e mirë për ne. Të ndarë në grupe, secili prej kadetëve kishte rolet e tyre, ndërsa të tjerë zbrisnin me litar, dikush kujdesej poshtë për sigurinë e tjetrit. Java ndërkombëtare e kadetëve përfshin edhe një sër aktivitetesh të tjera e që do të mbyllet më 17 prill. Ditët e fundit po flitet vazhdimisht për stërvitje ushtarake serbe shumë pranë kufirit me Kosovën. Stërvitje ka patur dhe në Lugin të Preshevës në afërsi të Bujanovcit në bazën ushtarake atje, dhe siç njoftoi vetë Ministria Serbe e Punëve të Brendshme, janë trajnime që bëhen për sigurimin e vijës kufitare me Kosovën dhe kontrollin e zonës së sigurisë toksore. Por a bëjnë këto stërvitje kërcënim për shqiptarët atje? Dhe këtu flasim për kërcënim publik. Se përmendet njësia speciale policore Kobra pikërisht në këto momente dhe flamuri po ashtu? Pyesim sot kryetarin e komunës Preshevës, zotin Shqipri Marifi, që na bashkohet në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Mirë se vjen. Faleminderit shumë për kohën. Zoti Arifi, vazhdimisht kemi ndarë biseda politike bashkë, por duket sikur situata ka është vendosur në një tjetër moment. A ka një lloj pasigurie, tensioni të shtuar edhe me mjete ushtarake serbe? Unë përmenda Bujanovcin, por autoritetet thonë se janë stërvitur rutinë baza ushtarake atje. Po, ju e cekët e vëvet, vazhdimisht në kemi biseduar për situatën politike në Lugin dhe Preshevës në vitët, ali bëtoj edhe bëtoj që tam vitët në fundit une e kam cekët pikrish këtë rëzhimim dhe këtë rëzik dhe këtë proces të spinning të situatën politike të të qojnë në temë të gjithë të apet në mëgjimit të sarak në gjithë Balkanin. Është një shvillim të nuk është nuk të nështërë për e toje pare sot, o këndashtë në temi preventiv në qasje tona edhe në politika tona si shqiptarë viteve të fundit, në të jemi më vigilente, dhe kjo që kam bërë unë viteve të fundit, ka qenë kritika i një pikrish ndaj politike dhe të ka qenë mungesë në perceptim dhe kanë qenë pak të apitemi kështu naive në drejtim të asaj të shka mundit të ndodhë në të alën në këtë pjesë të Evropës, pra në Balkanë. Pra, Banska ka qenë vetëm një alarmim në drejtim të asaj që ne e kemi cekur shumë herë. Ne Shqiptarët në Bindë Përqeves, pikrish ne e dim fakt që ka të më thonën Serbia dhe e dim fakt se që ka të më thonë për ushtia se e të më vëndi të më thonë në që e kam pak pa mundur të dëgjoj zotin Arifi, e tentojmë edhe njerë të lidhemi për të mësuar pak, sepse flasim për shqiptarët e Luginës Preshevës. Ka patur në fakt video që kanë qarkulluar edhe në ditën rreth 3 javë më parë në Mosgaboj, në ditën kur Albin Kurti publikoi statusin e tij me forcat ushtarake serbe shumë pranë kufirit. I referohem kësaj video, por pati video më pas që qarkullonin edhe nga Lugina e Preshevës, nga Bujanovci apo edhe Preshevë vet, ku mjetet luftarake serbe shiheshin teksa kalonin, por sigurisht që pretendimi që erdhi edhe nga Ministria e Mbrojtjes apo edhe nga Ministria e Brendshme serbe ishte për stërvitje. E kam zotin Arifi tani? E kam zotin Arifi, e dëgjoj? Po, zotin Arifi, i rikthehemi edhe njëherë bisedës së bashku me shpresën që do të kemi më ndërprerje. Ju çfarë keni parë ditët e fundit, nëse mund t'ju pyes? Na ndërpritën aeroplanët dhe helikopterët ushtarakë në kronikën e kjo, do thotë gjithandaj Serbia po na ndërpret, ja. A, do të thonë që nuk mendonin që ishte rastësishme. Ka patur vazhdimisht edhe ndërprerje të internetit, të sinjalit, të energjisë elektrike, nuk e di çfarë tjetër? Për neve që të në vindë vëzhdeve që në të njohë në këtu, unë e dasha të thëmë pasi kërë ndërprejtëm. Po. Ne kemi pasi një labidarë,
këtu në godinën e administratës komunale, e cila para më shumë se 10 viteve është larguar nga shtëpia serbe në një gurë, një lapidar me 7000 ushtarë. E kuptoj. Në këtë drejtim na presin gjithçka. Mirë, por tash do bisedoj me juve prapin dëgjoj aeroplanët, helikopterët, prapa skemë, po më pengojnë tepër, si më pyetën dëgjoj fare. Janë të përditshme, zoti Arifi? O, kronika juaj, jo këtu live, se t'ka nërë hala. A, dakord. Mendova se edhe në rrugë, prandaj ju pyeta pak më parë se çfarë keni parë për gjatë këtyre ditëve. Shqyrë do të ka nësë kanalë, dhe ishala nuk vinë fare, ishala nuk vinë fare, por Serbia është një vend i cili jeton ende me megalomanien e vetë ishë Jugoslavijës, e cila forcohet nga Kina dhe forcohet edhe nga Rusia, e cila nuk e ka fare problem të eskaloje në rajonin tonë, i ka dy mundësia, njëra është në veri të Kosovës, qetra është ama edhe në Republika Srpska. Për mua më rrezikshme është situata në Republika Srpska se në veri të Kosovës, por ato të gjitha ndërlidhen, qofse dikund lëviz një guri, lëviz dikund tjetër, kështu që ky muaj të cilin mi duke e kaluar, por edhe muaj i ardhshëm, ka më qenë në sfiduese për gjithë rajonin, për shkak se Serbia e përdor politikën në publik në drejtim të asaj që më treguar se jemi të fortë, nuk e lejojnë vetën të bombardohen me njerëz si kundër autonomën, jemi me përkrahje ndërkombëtare Rusia, Kina, jemi më të fortë shqiptarët, jemi më të zhvilluar etj. E me këtë mendësi jetojmë ende në viteve të 80-të, 90-të dhe ne sot si shqiptarët të cilët e dojmë prosperitetin, e dojmë demokracinë, e dojmë edhe zhvillimin dhe bashkangjitjen me BE-n edhe me NATO-n, e kemi si një se një kundështar natural, filozofik edhe politiko pragmatik. Pra, që këtë probleme kemi? Pra, ku të kishë punë me një kësi loj fqi, atërë do është të preqë gjithë shka. E ne do të me qenë të prenavitëm. Trajnimi vazhdueshëm i pjesarve të ushtrisë serbe ruan dhe përmirson nga dishmërin luftarake për zbatimin efikas të detyrave për gjatë vijës kufitare me Kosovën në bashkëpunim organet e tjera të sigurisë dhe Serbisë dhe KFOR-it me qëllim sigurimit të një paqe, sigurie dhe mjedis për gjithë qytetarët në këtë pjesë të Serbisë, paktën kështu thuhet zoti Arifi në njoftimin e Ministrisë së Mbrojtjes në Serbi. Tani, kur thuhet i vazhdueshëm dhe i rikthehen përsëri pyetjes së parë, do të thotë që ka patur prej kohësh në vazhdimsi janë shtuar së fundmi edhe në dijenin tuaj dhe a ndjen të kërcënuar apo ka një lloj tensioni të shtuar edhe tek shqiptarët në luginë të Preshevës? Pare kur nuk janë larguar. Pare kur nuk janë larguar. Gjithmonë kemi pasën mjetë ushtarake, shërbime ushtarake, kemi pasën edhe stërvigje ushtarake në hapsiren tonë këto të komunës sonë në Preshevë. Këto nuk janë të pash pak më hardë në fillim, nuk janë të reja, nuk duhet me qenë surprizuese për neve. Këto janë gjërat të cilat i kemi pasën tani jetu që 30 vite, nuk është ishka e reja. Dhe këtu në këtë drejtim, para nuk është duke gënyer Ministria e Mbrojtjes, kur thotë se në vazhdimësi jemi duke ushtruar, duke bërë stërvitje. Nuk është ishka e reja fare. Unë po çudit që në hapësirë shqiptare tash po bëhet kjo sikur se një farloj diçka surprizë, ku Serbia na ka. E kemi pas gjithmonë këtu sot. E kemi pas gjithmonë ushtrinë këtu. E kemi pas edhe gendarmerinë këtu në qytet. Spaku janë larguar nga ndonjëherë, janë kthyer disa herë, kështu që nuk është në kohë diçka e re për ne shqiptarët në lumin e Preshevës, ne. Kjo e bën edhe më të theksuar atë zonë që ka pas më herë. Se Serbia fare kur nuk ka ndryshuar. Serbia është e njëjta si para 30 vite, si edhe sot. Ani pse e kemi një qëtër president, është një president sot në Serbi, i cili është dara e majt e Miloševićit të viteve 90-80. Kështu që fare nuk ka ndryshuar. Unë po që ditëm atë që ku përën tash edhe telegrafi britanik e bën të madhe këtë qështje, unë e gjithë morin këmi pasën. Unë vetë kam inqenzime personale të ushtarëve në këtu në Karabek, ku kam në hapsirët tonë këtu në rurale, ku kam vizituar, ku kam inqenzime telefonin tim ushtarët aty duke bërë stërvitje me vite. Nuk është që ka pare e rejë, është një mendësi e vjetër politike ushtarake e Serbisë që implementohet tek ne në luginë
të përshemës pa në prej. Po, por duke cikur ju erdhi një mesazh tjetër në fakt nga fundjava, se ndaj edhe e kërkova këtë bisedë me ju zoti Arifi. Ditët e fundit është folur për ju përmendët ushtrinë e gjendarmërinë, por ditët e fundit është folur edhe për njësinë speciale policore Kobra që u vizitua nga presidenti Vučić, i cili gjatë atij takimit fundjavës bëri edhe një deklaratë kërcënuese u cilësua dhe në fakt ashtu duket ndaj shqiptarëve në Luginë. Çdo kush që punon kundër kushtetutës së Serbisë do të arrestohet më njëherë. E pat ju si një mesazh të drejtë për drejt? Po, shikoj, unë çdo kërcënim e kemi me vite, nuk është diçka që edhe kjo nuk është diçka e re, ja? Por më si përcekni që ka qenë në një takim me njësinë speciale Kobra, okay, bërëm, se unë punoj kundër kushtetutës, në drejtim të asaj që mundona mi implementu vetët e tona që në takojnë elementarë. Pra dhe vetë Vučić punon kundër kushtetutës së saj, se në kushtetutën e saj në siguron drejtën tonë elementare. Pra Kobra du të arrestoj pra dhe Vučić, se dhe e punon kundër kushtetutës të ti. Ko ishtë përshka imi të folë? A i duke punë, me kemi punë me politikanë në Balkan të cilët teatrin e kanë pasë më të dashur për karierën e tërës e sa politike, nuk janë serios të njerës. Që 20 vite në sotëzërën e përdojë flamurin tonë. E ja, kom ta, që 20 vite. Dhe më thonë, unë po punoj që është kundër kushtetutës së Serbisë, sepse unë po kërkoj të përdori flamurin tonë, gjë e cëllë në kushtetutë është e parapara. Duhet keni kujdes, zoti Arifi, se nga ky nëntor nuk do të keni më gjobë, do të keni burgë nëse vendosni flamurin në dritarin e zyrës suaj. Shofim. Mirë po nuk është më rëndësi kja, nuk është më rëndësi, por je një pozitë politike, edhe ku je një zgjedhur prej qytetarëve tonë, për me luftuar për drejtet e tona. Nuk ndalesh ti vetëm se dikush thot e arrestoj unë. What the fuck? Hajde, bërëm kush dojë një të vjetë e këtu po ndohë të më arrestohet. Po ndohët. Bërëm, kush dojë. Ama, më më thonë, nuk po punën kundë në kushtetutës, po është ishka e të cëmë vetë sërbët në Kosovë, në Serbi. Vetë opozita sërbët është me vite duke ja thonë Vučićit vetë. Tash, hajde Vučić që punoj ka vetëm në kushtetutë. Hajde shash, opozita ko ka duke mos punuar me kushtetutë, apo opozita serbe. Pse s'ti arrestoj për opozitën serbe? Po kur vjen të shqiptar, atëra valla mund i arrestoj kush punon për kushtetutë serbe. Po fuck you. F you to the heaven, apo kupton? Hiç, do më mua para nuk më intereson shatot ai. Mua më intereson shatot vendi jam, shatot populli jam, shatot Tiranët, shatot Prishtina. Mu që jam interesonat për këtë tërsi, gjithë mund kam qenë... Ku jeni adresuar, zoti Arifin? Djenit përfajsuar nga zoti Kurti, nga zonja Osmani, kur flasim për kërcënimin e vazhdueshëm serb në Kufia, keni komunikuar me ta apo me deputetin Shaib Kamberi që tjetë zëri juaj në parlamentin e Serbis? A i ndëgjut ju që fanë të shka kundë kësa deklarata? A i ndëgjuta? Unë nuk e ndëgjohë asë Kurtin i cili kalzot skifter në këjtë botën kalzot, ja? Kutë vjenet e Vučić që kalzot pull, ama kutë vjenet botës një kalzot skifter, Amerike si e tot naiv. Kur njerë nuk i ka thonë Vučićit naiv? Pse nuk i ka thonë Vučićit naiv? Ja? Do thot, kur ne mësojmë nga e kaluara edhe nga e tashmja për me dishtëve të bunë të ardhmen. U mua më intereson Prishtina edhe Tirana. Ata sa janë për neve? Kur janë për neve? Si janë për neve? Mu nuk më intereson kërcënimet e lotëve të një presidentit të viteve 80 dhe 90. E më duket e shpreha qartas me fjallën që e thash pak bërë. Nuk më intereson e parë, mu më intereson shka bëjmi ne. Ajni të kërcënoj e gjithë ditën në të lujtë teatrë në Beograd gjithë ditën. Që 10 vite çdo 2 vjet e çon vendin në sjellin. Që 10 vite çdo 2 vjet mundohet me lujt loja politike këtu në këtë vend. Që 10 vite në Preshev, neva ne ka hek lapidarin, nuk më lejon me ndu flamurin, nuk më lejon as adresën ta kem. 10.000 shqiptarë janë të pasurizuar e unë të shtash lomë, sa thot një president i të kaluarës viteve të 80-a, 90-a do ta arrestojë në dikan i cili e përshkejnë kushtetutën, po arrestoja vetën më ispari. Ja, arrestoja vetën më ispari. Shka po do për neve shqiptarëve? Shka po do? Shka po do? A që më na ti marmi që është armët bërë, bu të Allah si kur ti me kanë zhu se na kemi arma, edhe të është organizohemi, edhe e bëjmë një luft në Balkanë, si kur do diki. Do më thonë qëfar mendësie kemi në këtë vend? Ja, t'ju a bëj pyetje ndryshe, zoti Arifi. Flamuri nuk duhet bjerë kur... Edhe një putu të ashtori, vetëm edhe një putu të ashtori. E në kejtë këtë që për cekim, në këtë qmendurit të mëndësis, që për shopër e këtu për gjëdit, ja? Shka bëmë të vladin tonë në Kosovë? Ata, hajnë më mirë.
Albin Kurti hala ma fort neve në defaktorizon. Ata hala neve ma shumë në afrojnë në Brisku në Sërbijës e të Vučićit. Hala ma shumë në afrojnë. Politikët të të diga bu Kurti në lukin të Preshevës, edhe në rajon. Bet neve Preshevarve, Shqiptarve në lukin të Preshevës, na kam dëmtu edhe na po na dëmtuajnë. E pa besush më është kjo. Nëse në veri, për sigurin kujdeset këfor dhe e u leks, në lugin Preshevës, kush kujdeset, zotë Jarifi? Kërkosh fare. Fare kërkosh në kujdeset, për vene. Heq kërkosh. Ska kërkosh që delë dhe thotë në kujdesën për Shqiptarë dhe në gjithë në ishtë. Heq kërkosh, edhe miku jenë. Edi, edhe ajë nuk ka darë, ka thotë, o në kujdesën për Shqiptarë. Heq kërkosh. Fare nuk e ka thonë. Pra, të lutëna, pak dujmë në kronën të sinqertë në njëri qetërin në vetë vetën. Na imi këtu në Sërbi, na imi këtu në okupim politiko ushtarak të Sërbijës. Na imi njerës autokton në këtë vend, na dojmë vetëm drejtet e tona, nuk dojmë separizm si kur do diki. Nuk dojmë me më qëput, nuk me prish cela një shtetë Bosnë ose Hercegovinën, vetëm se do dikit nuk i pëlqen kodi ligjor i zgjedhjeve. Dhe vetëm se dukujt nuk i pëlqen se në Srebrenicë u bo një genocid. Na nuk po dojmë po separatizm, na nuk kemi segregus. Na jemi njerëz të cëtë kemi kërkuar drejtët e tona. Pasi, Prishtina, neve, na la anësh në kërkesën tonë në bashkan gjitë me Republikën e Kosovës. Kurti neve na galon anësh. Kurti neve na ka tratu. Okej, okay, na tratoj, shkipës kemi shumë e bo, tratoj, një mojnje tratoj qepri, jemi mësu me këto tratia. Ama tash përluftojnë për drejtët e tona. E tash qonë një president për drejtët e tona që përluftojnë, po dhëtë, moni se kush tash, kush e shkel, kush e tutën, une e arrestoj. F ju, bash F ju. A bëdi, do më dhonë, mësu me arrestojnë, edhe me dafë su me arrestojnë, bojrë, më dhe provojnë në arrestojnë. Tjo, ta bëdi njerë pyetjen, zotë Jarifi, flamurin nuk duhet të bjerë kur në duart armikut, ashtu si asnjë pëllëm nga toka jonë. De facto, Aleksandar Vučić po ju thot që këtu nuk ka vend për ju? E lexoni kështu? Shikoni, çdo analist i klasës dhevën, jo i klasës dhevën, çdo analist, jo politikan, çdo analist i klasës dhevën, ku ta bëjë një analist 30 viteve të fundit në lobin të Preshevës, kur, asë një herë, Serbijës në ka dash këtu. Kur, gjithë morë në duhet më në shpërnguj. Si quni ju që është që në pasivizimit, më të jekë 10.000 qytetarë në lugin të Preshevët, adresën. A është kjo mësë më dashtë, mësë më dashtë këtu. Jo është, neve më në thoni, ikë një piktu. Beci, që ashtu që ka po Shqiptarë në Medveç. Në Medveç i ka pasivizua dhe mësë më këthejnë kuratën. Pik. Ja? E tash, ne, unë nuk që ditë nga me deklaratën. E Vučićit se ajo është artist, nuk është politikan, kuptone këtë anë. A e bon art, ajo është mes të me fuqive, Rusia, Kina, Amerika, Evropa, hem në tonë, hem këtë tonë, a beti dukush kur dojë më ullin dë karika, kur së më gjithë më ullin qasë një. Ja, a e që shtu e lunat, atë game, kur takot me butunës të vetë, kur takot me ushtrinë vetë, dhe thotë, I'm the big man here, edhe unë jam mbreqi Serbien, kur të shkojnë në Bruxelles, dhe thotë, ja unë jam me juve, kur të shkojnë në Kinë, dhe thotë, ja unë jam me juve, kur të shkojnë në Amerikë, ja unë jam me juve, kur të shkojnë në Benin, ja unë jam me juve, maskën, dhe më thonë, me gjithë këndë, i drejtë, dhe më drejtë për drejtë, maskën i sinqertë, maskën i sinqertë. E tash, për këtë arsye, edhe ju mediat, mos e mendni shumë madhe, që ka thonë që ju arrestojnë. Fështirë është dika në arrestu në Preshevë. Dhe na, edhe pse Prishtina atyra nuk në rrimë brapa, na dim me marëshurim, na dim me këshirë armikun që 30 vitë në sy, edhe mi thonë, ma ka dole, pak ma qekaj me neve së më bërë që është të bërë. Dakor, shpresoj që situata tjetë e qenë, sepse ju ndani edhe, jo vetëm këndë vështrimin tuaj personal, zotë Jarifi, por edhe si kryetari komunës së Preshevës, apo e shihni edhe në aspektin politik, sigurisht, përveç asaj të sigurisë që ne ndoshta i referohemi për së largu, por ju e jetoni atje. Eksakt, shikoj, unë e sa përket këndë vështrimin tem personal, unë e jom komplet, kuptoni, unë jom dhinë, jom rritë, jom strukturu endë në Gjermanie, për mua personalisht, unë e pekaj halin për poblin të më për 70.000 njerës që jënë pasivizum për 73 dhe drejtë të cëtë nuk shofin perspektiv këtu, të cëtë du me ikë në Gjermani me lonë babën, me lonë nonën,
me lënë shpinën e vetë, me lënë vendin e vetë, me lënë shoqnin, me qëput nga shoqnina, me lënë vetën edhe në derin edhe autoritetin që e ka ndërtuar me shkollim edhe edukim, edhe më shko më bërë një punëtori klasës të 2, 3 apo 4 në Gjermani, me ndi ofendimet në Gjermani, me ndi edhe në qënimet në Gjermani. Në qëtap i bajtojnë, në qëtap për qëta e kam, unë nuk e kam për veti personalet fare, dhe për këtë edhe ndjenë ka vërja nërvaz, për shkak edhe kritikoj të anë, dhe shumë se dumja për të kuptu shumë lotët e trive dhe treve tonë, të cëtët ka e në ku të shkojnë në jashtë vendit. Edhe të cëtët të fund, edhe ku kërcnohen, kina mi u arestu, jo mare, kim në arestu, ha? A ditë do dhëtë mu që kjo problem, se sa për Shqiprimin, besonë mi, pare se kam gajle e heqme, pare, Shqiprimin, it's over, mëse bani gajle Shqiprimin, më arestojnë, ose më dërnojnë, ose shka në kopë s'ka gajle. Ama, që da 33, të cëtë nuk kanë perspektiv, kërcnone edhe me pasivizim dhe pastaj edhe me ushtri, a bedi, unë jam për qëta që tu, edhe unë qëtu kam gull për qëta. Faleminderit zoti Arifi që jeni po kaq i drejtë për drejtë si gjithmonë edhe kur flitet për një kërcënim kaq të madh edhe ushtarakisht e vetëm politikisht nga ana e Serbisë. Ishte kënaqësi që ishit me ne. Faleminderit që ndat pikpamjet tuaja. Faleminderit ju. Ju përshëndes. Vetëm pas pak në ditar, katedralja Notre Dame e Parisit porifiton dal nga dal pamjen e saj ikonike. Pas gati 5 vitesh punimesh me rindërtimin e pazjarrit masiv që dëmtoi rënd çatin e saj dhe bëri që kulmi i saj të shkërmoqet, ndërtesa historike po bëhet gati për t'u hapur në dhjetor. To de-escalate tensions. Direkt nga zemra e Kosovës. Kosova do t'i mbrojë kufijtë e saj në çdo cep dhe me çdo kusht. A2CNN Kosova.
perëndimi duhet të ndryshojë qasjen ndaj Ballkanit. S'po nënshkruan, po shton zgjedhje. Si me nënshkrim, si pa nënshkrim, ti ke bo pranim. Çdo iniciativë që është në kundërshtim me kushtetutën nuk do të pranohet. Nuk jam i sigurt që asociacioni juaj nuk është autonomi. Sulmi armatosur në Bajnz ka ndryshuar gjithçka në tryezën e negociatave. Sa grupe kriminale janë luftuar në veri. Çdo minutë, çdo ngjarje, të gjitha zhvillimet, çdo mbrëmje nga hëna në të premte në orën 20 ditari Kosova. Këtu mungojnë kauzat e protestave. Është një fakt që rritemelimi është shumica në Partinë Demokratike. Gjatë arrestit në shtëpi ke të gjitha ndalimet që ke dhe gjatë arrestit në burg. Për vetë Partia Socialiste që ditë të cilën e kam pritur gjatë dhe sa kanë 30 vite që akuzojnë publikisht Zotin Berisha. Kjo nuk quhet në rrugë e Salës, por quhet rrugë e shpresës. Ndërkombëtarët kërkojnë që të ndërmjetësojnë uljen e paleve në dialog. Përgjësia qeverisë është e kryeministrit, përgjësia penale është individuale. Këtë herë Rama ishte i prerë në argumentim. Ka luksin që të ketë përballë një opozitë që është e dobët. Mirëmbrëma, mirë se vini në debatin e A2CNN. Pyetje të drejtë për drejta. Ku është kryeministri shkelin e tërës me kërkesat për komisionet i morë? Asnjë interferencë. Se duhet mos e ndajmë aksionin e opozitarizmit me atë çfarë bën drejtësia me politikën sot. Fakte të pakundërshtueshme. Besoj se është herë e parë që kjo letër bëhet publike sot. Po. Çfarë pritet të ndodhë tjetër nga ky kuvend? Për të folur me gjuhën e të vërtetës. Juve po, ju përgjigjen për gjitha çfarë plusni dhe për çfarë pretendoni. Debat nga Alba Alishani. Nga Hëna në të Njëjtë në orën 20:30. Në një kohë kur politika prodhon kaos, është e nevojshme të shohim përtej lajmit. Qeveria ka nxjerrë nga sirtarët një qasje për të kontrolluar spakun. Në një kohë kur informacioni udhëhiqet nga agjendat, është e nevojshme të bëhen analiza faktike. Për të mos u dorëzuar errësirës mbytyse të sistemit të jetë drejtësisë. Edi Ramën e mbron vetëm Altin Dumani. Në një kohë krizash, kërkohet gazetari cilësore. Ne kërkojmë normalitetin më njëherë. Ata kanë zënë karrigën. Ti mbajnë karrigën. Skedari politik. Një emision nga Ervin Koçi. Çdo të shtunë në orën 20 në A2CNN. Në kërkimin ton për të fshehtën dhe sekretën, shpesh harrojmë faktet evidente. Ndoshta nga që jemi mësuar me to, apo nga që zgjedhim të mos i shohim. Të fiksuar pas të jashtëzakonshmes dhe sensacionales, harrojmë të vërtetat flagrante që janë gjithnjë aty, para nesh dhe brenda nesh. Elefanti në dhomë, një program nga Ervin Qafmolla, çdo të shtunë në orën 17:30. Qytetarët kanë folur. Kanë qenë rreth 1.2 milion flet votimi në kutit. Shqiptarët e bën zgjedhjen e tyre. Tropoja shkon roz. Bashkia e Devollit po surprizon me rezultatin. Në Gjirokastër trendi duket në favor të zotit Golemi. Rezultati është goxha i thellë. Verdikti foli përmes votës. Kandidatët e Partisë Socialiste kryesojnë pjesën më të madhe të bashkive. Ne raportuam me vërtetësi. Mbi 7000 votues nuk janë paraqitur në kutitë e votimit. Vjen procesi numërimit. Në Vlorë është bërë trend mos votimi. Vëhet në ritme të kënaqshme. Garat jetë dëm për dëm. Numërimi ka nisur rreth orës 1:35 minuta. Për herë pas here ka ndonjë flet që është kontestuar. Numërimi sigurisht është mbyllur. Të ketë surpriza dhe tronditje në rezultatet finale. Të tre bashkitë fituese për Partinë Socialiste.
fitoi me 55.000 vota plus. Ai deklaroi se do fillon zgjedhjet. Në ngjarjet më të rëndësishme, A2 CNN është aty. Rikthehemi në ditar, sot është një ditë historike për Kosovën, Asambleja Parlamentare e Këshillit Evropës mban sot diskutimin dhe votimin për aplikimin për antarësim, kjo vjen pas miratimit me sukses të raportit të relatores Dora Bakojanis nga Komiteti për Politikë dhe Demokraci i Këshillit Evropës për mes të cilit u konstatua që Kosova ka përmbushur kushtet për të bërë antare plot e Këshillit Evropës. Në Strasburg ndodhet shefja e diplomacisë kosovare, Donika Gërvalla, për të zhvilluar takime dhe për të koordinuar veprimet me partnerët dhe aleatët të cilët po e mbështesin Kosovën në rrugën drejt antarësimit në këtë organizat të rëndësishme ndërkombëtare. Nevojiten 2/3 e votave të asamblesë për të rekomanduar Këshillit Ministror të KIE-s pranimin e Kosovës. Pas këtij votimi, për antarësimin e plot Kosovës në KIE do të mbetet hapi i fundit, i cili do të ishte vendimi i Këshillit Ministror më 16 maj, por ky proces po has në kundërshtimin e fortë të Serbisë, që ka krijuar një grup lobimi për të penguar antarësimin e Kosovës. Gërvalla ka thënë se propaganda dhe fushata e Serbisë është jashtëzakonisht e egër dhe bie në kundërshtim të plot me marrëveshjet e vitit të fundit mes Kosovës dhe Serbisë. Sylukshini, diplomat, na bashkohet në këto momente për na sjellë edhe analizën e tij për këtë ditë jo pak të rëndësishme për Kosovën. Mirë se vjen, kënaqësi që ritakohemi. Përshëndetje në Tiranë. Zoti Ukshini, çfarë prisni ju personalisht sot, duke parë se çfarë ndodhi përgjatë gjysmës së parë të ditës dhe sigurisht që me vëmendjen që do të zhvendoset tek votimi. Besoj surpriza për sot nuk kemi. Megjithatë, zonja Bogujevci pak më parë, kryesuese e delegacionit të Kosovës, foli për gjuhë raciste të serbëve edhe sot në Strasburg. Në fakt, si thua, kemi katjanisim në gjitha anët, por mua nuk më befasëm gjuha e Serbisë, sepse unë jam mësuar, si thua, me këtë sjellje, por mendoj që Serbia përshfrytëzon pak edhe një lloj tolerancë dhe të mirëkuptimit të qendrave ndërkombëtare të vendosur para së gjithas të evropianëve. Gjuha raciste e Serbisë ka qenë konstante ndaj shqiptarëve të Kosovës dhe kjo ka qenë po e njëjta gjuhë që ka përdorë regjimi nazist ndaj hebrejve. Dikush të Evropë nuk e ka kuptuar ose s'ka dashur ta kuptoj, por unë mendoj që sjellja e Serbisë që po bën sot kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës shkel disa dokumente, jo vetëm marrëveshjen e orit, por shkel edhe marrëveshjen e vitit 2013 dhe megjithëse shkel rezolutën e OKB-s të 9 shtatorit 2010, ku ishte përcaktuar që ndërmjet si dialogu do tjetë BE-ja dhe ky dialog do tjetë për normalizimin e raporteve. Dhe nëse që 11 vite, që 13 vite, dy vendet bisedojnë për normalizim të raporteve dhe kemi një gjuhë të tillë kaq armiqësore, dhe derisa ekziston kjo gjuhë, unë nuk jam optimist, po s'ke si mendon që mund të ketë normalizim të raporteve. Në anën tjetër, BE-ja do duhet të ishte më e zëshme. Pse më e zëshme? Ka bënë në ohur një marrëveshje që është quajt historike e modelit të Gjermano-Gjerman vitit 1972. Dhe ne kemi një fushat që është identike me fushatën që bënte regjimi i Serbisë në kohën e regjimit i Miloševićit ose Serbia e Miloševićit. Dhe më thonë të rëkon që ne kemi një Serbi që vazhdon të jetë agresive ndaj shqiptarëve, të jetë mbi gjitha armiqësore. Dhe mendoj që kjo është një lajm i keq. Unë bes shumë optimist që Këshilli i Evropës do ta refuzojë një gjunjë të tillë, sepse nëse votohet për Kosovën, unë mendoj që votohet për vlerë demokratike, votohet për një të drejtë legjitime të Kosovës dhe mbi gjitha ndëshkohet në mënyrë indirekte një gjuhë raciste që në shekullin 21 e përdor një rezhim që është
më shumë betje e rezhimit të mbylleshëm. Zoti, këshini ju dhatë arsyet se pse sot duhet votohet pro Kosovës, me gjitha të nga debati plenar sot dhe votimi, deri tek votimi i ministrave të jashtëm në maj, ka kohë, gati një muaj, fiksi muaj madje. Çfarë mund të ndryshoj në këtë një muaj, nisur edhe nga lobimi kundër i Serbisë, për një mje një arsye që Vučići vetë ka zgjedhur, çfarë mund të ndryshoj, çfarë roli ka ai tek fqinjet në Ballkan, tek faktori ndërkombëtar, tek shtetet që nuk e njohin pavarësinë e Kosovës, për cilat sot votimi mund të jetë pro, por nesër e ka në dorë ministrat e jashtëm? Unë mendoj që nëse kalohet në asamblejnë e përzëshme, në mëllon të këshillit e Evropës, mendoj që do të jetë më kolaj edhe për ministrat e jashtëm. Dhe unë mendoj që në 16 vjet pas pavarësisë është bë mjaft, dhe më thëmë me këto premisa. Në anën tjetër, Dora Bakojanis në raportin e saj që ka sugjeru pozitiv, ka të regu që Kosova i ka përmbur gjitha kushtet. Dhe është minimumi asaj që duhet të pranohet Kosova në Këshillin të Evropës. Pse e them këte? Dëgjo Denisa, nëse Kosova rastësisht nuk pranohet në Këshillin e Evropës, që nuk do të doja të besoja, por nëse nuk pranohet, atëri humb kuptimi edhe dialogu të Brukselit, i hum kuptimi edhe fjallës normalizim të raportet. Sepse atëherë unë mendoj që duhet të ndërtohet një pozicion kombëtar mbrenda Kosovës dhe mbrenda Shqipërisë dhe ne duhet të bëjmë qartë se kështu më nuk ecet përpara. Dhe pse ne jemi ndoshta të drojtur ose pse unë nuk dua të bëj, si të thua, shpritje për te asaj që e quhet pranim. Për shkak se ne edhe në vitet e kaluara kemi plotësuar kushtet për liberalizimin e vizave dhe na gjenin 1 milion arsye për të na prolonguar. Unë mendoj se te disa parti politike të ekstremit të djathtë ka një lloj racizmi, s'do ta përjashtojmë që ka edhe elemente fetare. Por Kosova mendoj që është një shembull i një demokracie të pjekur në kuptimin e sundimit të ligjit, organizimit të zgjedhjeve, të respektimit të paketave dhe të diversitetit kulturor. Ato kushte që ishin caktuar Kosovës dhe një nga ato ishte edhe çështja e manastirit, edhe pse u konsiderua nga qeveria aktuale një vendim të cilin e kishte luftuar për vite të tëra sa ishte në opozitë, e gëlltiti edhe këtë tabletë, si të thuash, të hidhur, vetëm për të shku Kosovë më tutje në çështjen e ndarësimit. Unë mendoj që arsye politike nuk ka. Mund të ketë, domethënë, lobingje ose interesa, por një gjë duhet ta dimi. Nëse Kosova nuk pranohet në Këshillin e Evropës, unë mendoj që fiton fryma pro-ruse në Ballkan. Prandaj, pranimi i Kosovës do të jetë triumf i vlerave demokratike, do të jetë triumf i lirisë dhe i pavarësisë së Kosovës, do të jetë fuqizim i shtetësisë së Kosovës, i identitetit të saj. Dhe mbi gjitha do të jetë triumf i investimit mbi dy dekada që ka bërë Bashkia Ndërkombëtare para së gjithash Bashkimi Evropian në Kosovë dhe në rajon. Dhe unë mendoj që këtë do të ishte një lajm i mirë në kuptimin që do të krijonte një frymë pozitive për rajonin. Ndërkaq, Serbia tregon edhe diçka që vuan nga kontaminimi nacionalist me elemente raciste. Dhe këtë fushat që bën kaq raciste e ka bërë edhe në kohën e UNESCO-s, edhe në kohën e Interpolit. Por unë mendoj që Bashkia Ndërkombëtare, para së gjithash, BE-ja, NATO, SBA duhet të mbajnë shënim. Kjo fushat në shekullën 21 është helmose, është vrastare në kuptimin e vendosjes së marrëdhënieve normale fuqinësore. Me këtë gjumë, Serbia po tregon që akoma ka mbetë në ideologjinë e shekullit 19. Nëse vota është jo, zotë ju këshini më korrigjoni nëse gabohem, besoj se faturën e merë vetëm Kosova dhe qeveria e Prishtinës. Nëse vota sot është pro, besoj se meritat i merë edhe BE-ja vetë. Dëgjani, unë mendoj që në radhë parë ka diçka që unë duhet të bëjmë një krasin. Ka diçka të mirë edhe mbrëmja skenës politike në Kosovë.
Unë jam shumë i lumtur që sot partitë opozitare janë në mbështetjet e qeverisë. Këtë denisa nuk e kishim në vitin 2015, nuk e kishim edhe në kohën e UNESCO-s, nuk e kishim në kohën e Interpolit. Atëherë opozita që tani është pozitë bënte një lloj opozitarizmi që e lëndonte Kosovën, e dëmtonte imazhin. Sot është mirë që gjitha partitë politike janë bashkë, sepse krejt e rëndësishme është kush i merr meritat. Është e rëndësishme që Kosova sot mund të fitojë. Dhe mbi gjitha, unë mendoj që ju keni të drejtë që një pjesë të merita mund ta marrë edhe BE-ja, sepse ka edhe vende aleate që kanë lobuar për pranimin e saj. Por nuk do të mohua që sjellja e Serbisë kaq brutale, ky agresion kaq brutal ndaj marrëveshjes së Orit, unë mendoj që është edhe një sulm edhe brutal ndaj vetë Brukselit, ndaj procesit të Brukselit. Dhe unë mendoj që kur thash du të mbaj shenim, nëse BE-ja për çështje, si thuash, pragmatike, nuk po merë ndo një qëndrim kështu të hapur ndaj Serbisë, unë mendoj që posat kryet këj proces, unë mendoj që Serbisë du të, jo të tërë hiqet vretja, por unë mendoj që du të mirë nda masa ndaj Serbisë, sepse nuk mund të ecet, sepse ju shumë mirë edini, është thënë që atë pale që nuk respektën marveshjën e Ohrit, du të ndëshko, nuk mund të kërkosh Kosovës për gjdo marveshje, për çdo takim koncesionin, ndërkohë që Serbia mbetet në pozicionet e veta me elemente shumë të egra dhe shumë antishqiptare. Nëse nuk flasim dot për dështim apo fitore të Bashkimit Evropian, mund të flasim një vot pro, siç me këtë rast ka gjasa që sot të ndodh, do të ishte një fitore e Vučić dhe mposhtje, një fitore e Kurtit dhe një mposhtje e Aleksandr Vučić, dhe nëse po, a ka një plan B ky i fundit, se besoj se në arenën ndërkombëtare, por edhe në marrëdhënie me fqinjet, nuk mund ta pranoj që të humbash peshën. E keni fjalën për Serbinë? E kam fjalën për Serbinë dhe për Vučićin, që dakord, do ta pranoj këtë votë sot, edhe pse lëbon kundër, mund edhe ta konsideroj një mposhtje, por do të premtoj të hakmerret në votën e majt, duke vazhduar lobimin me grupin e punës, por do të ishte kjo një fitore për Kurtin? Unë mendoj që do të ishte një fitore për Kosovën, me gjitha, sepse Kosova nuk është pronë asë kujt, por është gjithë qytetarve dhe është mirë që prapa këti aksioni naturisht që qëndron qeveria, por qëndron gjithë klasa politike, qëndron gjithë popullata OJQ dhe për herë të parë ndoshta për pranimin me një organizatë të gjithë jemi unik. Do të doja që po të ishim kështu në këtë pozicion në vitin 2015, unë besoj që do të arrinim edhe UNESCO-n. Kjo do ketë elemente pozitive në kuptimin që do të rritë vetëbesimin e Kosovës dhe do të ashtoj ambicin për të andarësua dhe në organizatat të tjera dhe nuk du të arëm dhe njësa. Pranimi mund të jetë një sinjali mirë që avash ne qëkojmë edhe drejtë antarësimit në OSBE. Sepse edhe ajo është një organizat pan-evropiane dhe kryohet një momentum i ri. Harrova të them diçka që duhet që ndoshta nuk është për një apërmend, por nuk në dëgjojnë sigurisht në këshillë të Evropës tani. Unë mendoj që pranimi Kosovës do të jetë edhe një korrektur dhe një larje e borgjit të cilin ja ka këshillë Evropës për rezolutën e keqe, për rezolutën dëshkuse me për raportin e Dick Martin, që koha po tregon se ishte një raport fake dhe i ndërtuar mbi konstruksionet të shërbimeve inteligjente ruse dhe serbe. Prandaj unë mendoj që nëse antarësohet Kosova sot, do të thonë nëse merr një vot pozitiv në kuptimin që kalon edhe një hap para takimit të këshillit, do të ishte një korrektur e domosdoshme, një korrektur pozitiv. Dhe mbi gjitha nuk du të harrojmë. Pranimi Kosovës do të jetë një fitore e madhe, jo vetëm për Kosovën, për gjithë qytetarët e saj, për shqiptarët, për boshnjakët, për turqit, për serbët, sepse do të ketë një adresë shtesë për që për rastet të caktuara ti drejtojnë edhe gjykatës, domethënë të Këshillit të Evropës. Domethënë jetë pozitive. Në anën tjetër, edhe gjykata speciale do ta ketë pastaj një mbikëqyrës
Këshillin e Evropës, respektivisht gjykatën e Këshillit, do të ketë përfitime në shumë dimensione. Edhe diçka të fundit në lidhje me këtë temë, ambasador, Aleksandar Vučić thotë që më kanë kërkuar kompromise për këtë vot për Kosovën dhe për të pranuar antarësimin e saj. Kush ja ka kërkuar dhe çfarë mund t'i kenë kërkuar, në këmbim të çfarë? Pra ta pranoj, dhe pse nuk e ka Vučić në dorë, por ta pranoj, por në këmbim të çfarë? Ja, në gjënë tash se ndoshtë edhe një që i ndjekim mua ai person më le për shtypjen do më thonë të një aktori me një loj i destabiliteti edhe emocional edhe politik dhe këte kanë thënë edhe njerëz më brenda Serbis ai ka për aktremate dhe dëshëran pak që vetën të ashesë edhe si një luftar të malë në kuptimin që unë po bëj luft gjithçka, po ja kjo ndodhë, nëse ndodhë, dhe më thonë. A i ka, dhe më thonë, për të bë ma nacionalisë e opozita, dhe më thonë, sepse për dalim nga Shqipëria dhe Kosova, në Serbi bëhet gara kush është ma antishqiptar. Dhe, qëditërisht, opozita atje është edhe ma egër ndaj shqiptarve dhe ju ndoshta në Shqipëri mund të mos e dini, por ne që kemi jetu me një shtet të përbashk, ne edhim që në Serbi tradicionalisht, historikisht, është ndërtu një diskurs me elemente fashiste. Dhe më thonë, kur e përmendin edhe para Rencit e Vučićit, e kanë thënë në bisedime me diplomatë të huaj, ja për shqiptarët janë shumë primitiv, lindi fmi, dhe më thonë, është një gjuhë tipike fashiste që kanë përdorë ndaj hebrejve. Dhe qytetërisht, serbët akoma nuk kanë heqë dorë nga kjo logjikë dhe ideja e tyre për të bërë shteti i Kosovës si konsolidum, unë mendoj që ka kriju edhe një loj fobie dhe një loj paranoje, sepse ideja ka qenë që duke pushtu Kosovën, duke e serbizu Kosovën, asimilu Kosovën, do të hape tereni për të shtru ndikimin edhe në Shqipëri dhe në rajon. Dhe këthimi Serbis në përmasat e saj reale, qarqet nacionaliste i bënd të mos jenë komode, të mos gjej lëmëtëri në brenda Serbis. Dhe unë mendoj që njeri ju kur nuk gjenë lëmëtëri në brenda shpiz vetë, nëse Serbia nuk gjenë lëmëtëri në brenda kuvivëve, atër ka nevoj për një trajtim. Dhe unë mendoj që diagnoza për Serbinë është denazifikimi. Serbia akoma nuk e ka fillu denazifikimi. Dhe shëshëria serbe vazhdojnë tjetë e kontaminume dhe mos harani. Popullata serbe gjdo ditë bombardohet me këso lojme, ku në Kosovë vritën fëmi, vritën serbë, ndërko që kjo nuk përkon me realitetin dhe nuk ka përkur asë në vitet edhe i të por, nëse njerëzit dëgjojnë çdo ditë një propagandë të tillë, natyrisht që besojnë dhe unë mendoj që kjo klim është bë pak edhe me tolerancë që ka bë vetë edhe faktorin ndërkombëtar. Unë mendoj që Vučić ka dhënë shumë shenja edhe me mos vendosjen e sankcionit e Rusisë, edhe me qëndrimin e tij dualist, me një këmbë në Moskë dhe me këmbën tjetër në Bruxelles, ka të regu që Serbia dëshëra para të marrë në Bruxelles, mbështetjen politike nacionaliste të marrë në Moskë, dhe kjo flirt që bën në dy anët, unë mendoj që nuk duhet të vazhdoj me tutje, por unë nuk mund të përcaktoj politikën evropiane, por është fakt që politika evropiane është jo kohezive, jo konsistente, dhe mendoj që e sot është momenti për ta tregu vendosmërinë dhe për tregu e thashë edhe diçka. Nëse nga Qilli i Evropës është përjashtuar Rusia për agresionin ndaj Ukrainës, pranimi i Kosovës sot tregon që ai investim që ka bërë Evropa në Kosovë është në rrugën e drejtë dhe konsolidimi i shtetit të Kosovës është një triumf i lirisë, është një triumf i vlerave evropiane dhe i vlerave emancipuse. Dhe në bëgjitha unë mendoj që kjo i bën mirë edhe Kosovës, në një të armë do t'i bëj mirë edhe vetë Serbisë.
Ambasador, për ta përfunduar se unë e di që ju flisni me gjuhën e diplomacisë dhe zgjidhjen e prisni po përmes diplomacisë. Por me qënë se pak më parë, kishim edhe kryetarin e komunës të Preshevë, zotin Arif, i cili vazhdimisht e vuri theksin që ne jemi në një presion të vazhdueshëm politik dhe ushtarak. Nëse për Vučićin, diplomacia, vendimet politike, dështojnë edhe sot në Strasburg me një vendim pro Kosovës, mendoni që e ka një plan B dhe ky plan B mund të jetë presioni, kërcënimi, lojrat ushtarake dhe në kufi me Kosovën? Unë mendoj që ai vërtet është nështë ai i çmendur në kuptimin politik, por unë mendoj që Vučić e din mirë që shqiptarët nuk janë në pozicionin e vitit 1998 të çarmatosur totalisht, kanë strukturat sigurisë, jo në nivelin që mund dëshëroj të ne, komponentën e sigurisë atë akoma e kemi që duhet ta konsolidojmë, por Vučić e di që do të ballafaqohet edhe me natën dhe ai e bën këtë pak edhe për konsum politik. Por ajo që e përmendët ju në loginën e Preshevës bëhet një spastrim, bëhet një pasivizim e adresa. Unë mendoj që Shqipëria duhet ta ngris këtë çështje urgjentisht. Në OSB, në BE, në bizita në OKB, sepse ajo që farë bëhet Serbia është e turpshme për një vend në që pretendon të jetë anëtare e BE-s nesër, për një vend që është në kontinentin evropian. Shqiptarët çfarë po përjetojnë në luginën e Preshevës, vërtet është një terror dhe është një spastrim i hestur dhe aty janë shqiptarët, madje janë të ndryllur për të përdorur edhe simbolet, edhe gjuhën. Thjesht është një lloj sistemi i apartheidit. Dhe kur e dëgjojmë Rusinë dhe Serbinë duke vajtuar propozitën e serbëve në Kosovë, duke e viktimizuar, kjo tregon domethënë që e gjithë kjo zhurmë bëhen për ta mbështetur politikën diskriminuese që bëjnë ndaj shqiptarëve në luginën e Preshevës. Ambasador, faleminderit shumë për kohën. Ishte kënaqësi dhe shpresoj të ritakohemi ose në studion e A2 CNN ose në lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit. Ju premtoj që nëse Kosova antarësohet sot, intervistën e radhës do ta bëjmë në Tiranë. Dakord, faleminderit. Ju presim. Mirupafshim. Gjithë. Dalemi dhe tek të tjera zhvillime të ditës, pas shumë shtyrjeve dhe pretendimeve gjyqi kundër Donald Trump në New York do të nisë, kundërish presidentit të rëndojnë 34 akuza për shkelje të shumta në çështjen për ndryshimin e të dhënave financiare për të fshehur pagesat ndaj pornostare Stormy Daniels. Ish-presidenti amerikan del para gjyqit. Donald Trump akuzohet për 34 shkelje për falsifikimin e të dhënave të biznesit të tij në shkallën e parë. Në ligjin e shtetit të New Yorkut, është një shkelje të falsifikosh rekordet e biznesit me qëllim për të mashtruar dhe kryer një krim tjetër. Prandaj po bëhet kjo çështje. Trump nuk pranon fajin dhe mohon pretendimet. Prokurorët thonë se Trump u përpoq të mbulonte pagesat ndaj pornostares Stormy Daniels, me të cilat bleu heshtjen e saj për lidhjen jashtëmartesore që patë në vitin 2016, por që Trump e mohon. Prokurorët pritet që të argumentojnë se e gjitha ishte pjesë e një skeme të madhe për të ndikuar zgjedhjet e 2016-s. Qindra banor në New York do të kërkojnë rolin e gjykatësit, por përzgjedhja e gjykatës dhe popull nuk do të jetë lehtë. 12 burra dhe gra plus 6 të tjerë do të vendosin fatin e Trump. Gjykatësit popull do të përgjigjen 42 pyetjeve, teksa të dyja palët përpiqen të zbulojnë shenja anshmërie. Prokurorët dhe mbrojtja dëshirojnë të mësojnë se ku i marrin lajmet gjykatësit, apo nëse kanë punuar ndonjëherë në organizatën Trump. Ata do të pyeten nëse mbështesin apo janë anëtar të Proud Boys apo të ndonjë grupi tjetër. Në gjyq do të merren në pyetje dëshmitar, përfshirë Michael Cohen, Stormy Daniels dhe ish anëtar të stafit të shtëpisë së Bardh. Danimarka ka përjetuar momente trishtimi dhe paniku si pasojë zjarrit që ka përfshirë një nga ndërtesat më të vjetra në Kopenhagen. Njerëzit shikonin se si një pjesë e historisë së tyre po shëmbej, ndërsa policia nuk flet për dëmen e njerëz. Danimarka humbet një pjesë të historisë. Një zjarr i madh mbuloi ndërtesën e bursës së vjetër të Kopenhagenit, një nga ndërtesat më të njohura të kryeqytetit danez, duke përfshirë majën e saj, e cila u shemb mbi të tij.
Video nga vendi ngjarjes tregon njerëzit të cilët mbanin piktura të mëdha larg ndërtesës për të shpëtuar artefaktet historike nga flakët. Policia nuk ka raportuar për persona të lënduar. Ministri i Kulturës Jakob Engel Schmidt tha se 200 vjet trashëgimi kulturore daneze ishin përfshirë në flak. Ndërtesa historike, maja së cilës kishte formën e bishtave të katër dragonjve të ndërthurur, ishte në rikonstruksion kur shpërtheu zjarri. Skelat përreth ndërtesës e bën më të vështirë për shërbimet e urgjencës ndalimin e flakëve, ndërsa çatia prej bakri ruante nxehtësinë, tha Departamenti i Zjarfikësve të Kopenhagenit. Nuk janë akoma të qarta faktet se çfarë shkaktoi zjarrin. Policia e Kopenhagenit u kërkoi njerëzve që të shmangin drejtimin e automjeteve në pjesën e brendshme të qytetit. Dhoma daneze tregtis, e cila e ka pronësinë e ndërtesës që nga viti 1857, ka punuar për të rikthyer atë në stilin e mbretit të Danimarkës, Kristian IV, i cili kishte ndërtuar tërtesën e shekullit të 17. Parlamenti i Gjorgjisë është bërë skenë dhunës midis deputetëve të opozitës dhe partë përballe me gjoba. Projekt ligji ka tensionuar marrëdhëniet me vendet europiane dhe shtetet e bashkuara, të cilat kanë thënë se e kundërshtojnë miratimin e tij. Bashkimi Evropian, që i dha Gjorgjisë statusin e vendit kandidat në dhjetor, ka thënë se masa është e papajtueshme me vlerat e Unionit. Izraeli nuk të rishet nga plani i tij për të sulmuar Iranin. Zyrtar amerikan në dijen e bisedimeve të kabinetit të luftës në Tel Aviv flasin për një sulm që pritet godas objekte të rëndësishme ushtarake. Irani paralajmëron kundër përgjigje. Izraeli pritet të godas Iranin si një shenjë hakmarrjeje ndaj sulmeve të këtij të fundit me dronë dhe raketa. Katër burime amerikane citojnë për NBC News se përgjigja e Izraelit mund të ndodhë jashtë territorit iranian. Kjo për faktin se sulmet e Iranit ndaj Izraelit nuk ishin agresive dhe nuk shkaktuan vdekje të civilëve. Opsionet e shtetit të Izraelit mund të përfshijnë sulmin brenda Sirisë. Sulmi nuk pritet që të synojë zyrtarët e lartë iranian, por në vend të kësaj, të godas dërgesat ose objektet e magazinimit me pjesë raketa të avancuara, armë ose materiale të tjera, të cilat dërgohen nga Irani tek Hezbollahu. Izraeli nga ana e tij ka siguruar vendet e rajonit përreth se përgjigjet ndaj Iranit nuk do të rrezikojë shtetet arabe. Garancinë Izraeli e ka dhënë për Egjiptin, Jordaninë dhe shtetet e Gjirit Persik. Informimi për këto vende bëhet me qëllim që të mos ketë reagim në shkallë të gjerë ndaj Izraelit pas sulmeve që pritet të kryej kundër Iranit. Sakaq presidenti iranian Ebrahim Rais ka bërë të ditur se vendi i tij do të përgjigjet gjerësisht dhe me dhimbje ndaj sulmit më të vogël ndaj interesave iraniane. Në një bisedë telefonike me emirin e Katarit, Raisi shtoi se mbështetet që një pjesë e perëndimit i jep Izraelit përbën një arsye për tension rajonal. Ne deklarojmë kategorikisht se veprimi më i vogël kundër interesave iraniane do të përballet me një përgjigje të ashpër dhe të dhimbshme kundër çdo autori. Zëvendësministri i Jashtëm i Iranit, Ali Baheri, i tha televizion shtetëror se kundërofensiva e Teheranit pas çdo hakmarrje izraelite do të ishte çështje sekondash, pasi Irani nuk do të presë edhe 12 ditë të tjera për të përgjigjur. Rusia nuk do të ndalet me Ukrainën. Ky është paralajmërimi që vjen nga presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden gjatë takimit me kryeministrin e Republikës Çeke. Biden kërkoi urgjentisht nga dhoma e përfaqësuesve të SBA-s zhbllokimin urgjent të ndihmës për Ukrainën. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden ka paralajmëruar se Rusia dhe agresioni i saj nuk do të ndalet në Ukrainë. Deklaratën e tij Biden e bëri gjatë një takimi zyrtar me kryeministrin e Çekisë Petr Fiala. Ukraina po kalon momentet më kritike në kufit e saj lindor si rjedhoi. Biden kërkoi nga Kongresi zhbllokimin e ndihmave prej miliarda dollarësh për Ukrainën. Siç na kujton edhe Republika Çeke, Rusia nuk do të ndalet në Ukrainë. Ndikimi i NATO-s duhet të jetë i rëndësishëm. Kongresi duhet të miratoj fondet për Ukrainën dhe duhet ta bëj tani. Pas së deklaratës së Joe Biden, kryetari republikan i Dhomës së Përfaqësuesve Mike Johnson u ka njoftuar kolegëve të partisë së tij se këtë javë do të përpiqet të vërë në votim katër projekt ligje të veçanta duke përfshirë ndihmën për Ukrainën, Izraelin dhe Tajvanin, citojnë mediat amerikane, por Senati nuk është dakord me ndarjen e ndihmave, duke krijuar një ngërç në raportet mes demokratëve dhe republikanëve.
Sa kaq, dronët rusë kanë vërshuar drejt Ukrajinës duke shkaktuar dëmet të mëdha në infrastrukturë. 9 dronë u arritën të kapeshin nga forcat ukrajinese. Sirenat janë dëgjuar edhe në rajonin e Zaporizhjas, duke rritur nivelin e alarmit për autoritetet ndërkombëtare për shpërthimet në zonat e pasura me materiale bërthamore. Drejtori i përgjithshëm i Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë Atomike, Rafaeli Grossi, ka bërë me dije rrezikun në rritje të një aksidenti bërthamor në termocentralin e Zaporizhjas. Sipas tij, situata është jashtëzakonisht e brisht. Greqia nuk ka në plan që të japë Ukrainës avionët luftarak F-16, kështu shprehur kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis në një intervistë për mediat polake. Ai deklaroi se Greqia ka nevojë të sigurojë mbrojtjen e saj në një botë gjithnjë e më të trazuar dhe të kërcënuar. Shteti grek nuk është i gatshëm që të japë Ukrainës avionët luftarak F-16, kështu e shprehur kryeministri i Greqisë Kyriakos Mitsotakis në një intervistë për mediat polake. Avancimi forcave ruse në Ukrainë dhe marrëdhëniet shpeshherë të tensionuara me Turqinë kanë futur Athinën zyrtare në një kurs të riarmatimi. Dua të sqaroj se ne nuk jemi gati të transferojmë avionët F-16 në Ukrainë. Ky informacion u shfaq në media, por nuk është i vërtetë. Dua të theksoj se ne kemi mbështetur dhe vazhdojmë ta mbështesim Ukrainën. Unë personalisht vizitova Ukrainën. Isha në Odesa. U angazhova të vazhdoj të mbështes Ukrainën me maksimumin e aftësive tona, pa kompromentuar aftësinë tonë për të mbrojtur, sepse edhe ne jetojmë në një pjesë të komplikuar të botës. Greqia është e shqetësuar për sigurinë e saj, theksoi Mitsotakis, si rrjedhoi ka shpallur një projekt ambicioz për fuqizimin e ushtrisë greke me armatime moderne, ku përfshihen avionët luftarak F-35 dhe Rafale, me të cilët pritet të pajiset edhe Serbia. Ne po modernizojmë avionët tan F-16. Kemi bler tashmë avionët Rafale të ri francez dhe së shpejti do të bëjmë porosin ton të parë për bombardusit e fundit F-35. Ne e bëjmë këtë pikërisht sepse duam të sigurohemi që Greqia të ketë fuqi frenuese. Greqia ka lidhje historike dhe fetare me Rusinë, por kjo nuk e ka penguar shtetin fqinj që të rreshtohet për krahvendeve të NATO-s dhe Bashkimit Evropian për të dënuar sulmin rus dhe njëkohësisht i vendos sanksione Kremlinit. Mitsotakis i kujton Europës se Greqia dhe qeveria që ai drejton është kundër regjimit që drejton Rusinë. Mendet greke zbuluan brapa skenat se si kryeministri Kyriakos Mitsotakis vendosi të kandidonte Alfred Bellerin, kryebashkiakun e zgjedhur të Himarës, të dënuar për korrupsion zgjedhor. Katimerinë shkruan se arsyet kryesore lidhen me fitimin e pikëve politike dhe jo për kauzën ligjore. Mediat greke zbulojnë prapaskenat e kandidimit të Fredi Bellerit nga Demokracia e Re për zgjedhjet parlamentare europiane. Kathimerini thekson se djela ishte vendimtare pasi në kryeministri Kyriakos Mitsotakis takoi ministra përfaqësues të qeverisë dhe bashkëpunëtor të ngushtë. Media tjetër, Prototema, shkruan se një ditë më parë në zyrën e kryeministrit kishte shkuar edhe djali i Fredi Bellerit, që kishte patur një takim emocional me zyrtarët grek. Pavarësisht kësaj, mediat në Athinë raportojnë se zgjedhja nuk ka qenë lehtë, pasi brenda Demokracisë së Re ka pasur zëra të fortë kundër kandidimit të tij. Megjithatë, Kathimerini konfirmon se ndër tre arsyet që shtyn Mitsotakis të vendoste në listë emrin e Bellerit, nuk kishin të bënin me procesin gjyqësor, por thjesht po përdoret për pikë politike. Së pari, kryeministri konsideroi se mospërfshirja e tij do të dërgonte një mesazh të gabuar, si dorëzim përballë Shqipërisë. Së dyti, në mbledhjen e së dielës, shifrat treguan një mbështetje të madhe për Fredi Bellerin, duke dalë i tretin ndër të preferuarit. Së fundi, presioni politik që do të pasonte nga Diathan ndaj Demokracisë së Re nuk mund të përjashtohej. Gazeta greke shton më tej se menjëherë pas zyrtarizimit të kandidaturës, Fredi Bellerit përmes një mesazhi të regjistruar nga një burg në Shqipëri, tha se betejë që po bënte nuk ishte personale, por është një betejë për shtetin ligjor dhe demokracinë. Është një betejë për vlerat e mbrojtura nga Perëndimi dhe Europa, të cilat duhen respektuar nga ata që duan t'i bashkojnë familjes së madhe europiane. Gjithashtu është një betejë për pjesën më të vuajtur të helenizmit, minoritetin grek të Shqipërisë, të cilit i bëhen padrejtësi. Gjatë prezantimit të kandidatëve për zgjedhjet europiane, kryeministri Kyriakos Mitsotakis tha se në këtë listë takohen persona nga çdo cep i Greqisë, duke harruar që Fredi Bellerit vjen nga Himara, një tokë shqiptare. Alfred Belleri u arrestua në fushatën e zgjedhjeve vendore të vitit të shkuar për korrupsion zgjedhor. Nga burgu, ai u zgjodh kryebashkiak i Himarës, por drejtësia shqiptare nuk e lejoi të betohej teksa ishte nën masën e arrestit me burg.
aktualisht është dënuar me 2 vite burg me vendim gjykate të shkallës së parë. Ai vazhdon të jetë i zgjedhur i Himarës derisa të ketë një vendim të formës së prerë nga gjykata e apelit. Himara sot ka një kryetar të komanduar, pasi ai në detyrë, Jorgo Goro është gjithashtu i arrestuar. Sali Berisha vjen të konsiderohet deputeti pavarur nga Kuvendi, pavarësisht se Gazmend Bardhi informoi institucionin për revokimin e masave ndëshkimore duke rikthyer kështu në grupin parlamentar demokrat të gjithë deputetët e përjashtuar nga Basha. I vetmi emër të cilin Kuvendi nuk reflektoi asnjë ndryshim është ai i Sali Berishës, por ofroi një shpjegim për këtë. Gazmend Bardhi bërë një hapas gjatë javës e shkuar, duke anulluar të gjitha vendimet e firmosura prej tij kur ndiqte vullnetin e Lulzim Bashës për përjashtimet e deputetëve të rithemelimit nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike në Kuvend. Pavarësisht se shkresa e tij e depozituar në Kuvend revokonte çdo mas ndëshkimore për ligjvënësit, Sali Berisha vijon të rezultojë jashtë grupit më të madh të opozitës. Mungesën e emrit të Berishës, Kuvend justifikon me faktin se ndaj kryeministrit nuk ka pasur mas ndëshkimore, pasi nuk ka qenë pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike që prej nisjes së legjislaturës. Në datën 9 prill 2024, Kuvendi është njoftuar nga Zoti Gazmend Bardhi mbi revokimin e të gjitha vendimeve për masa disiplinore të marra nga grupi gjatë kësaj legislature. Deputeti Sali Berisha prej fillimit të legislaturës nuk ka qenë antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. I pyetur të hënë për këtë çështje, kreu i grupit parlamentar të PD Gazmend Bardhi deklaroi se shkresa e firmosur prej tij është shumë e qartë, por pa dhënë detaje nëse ka pasur në mendje edhe Berishën kur e ka hartuar. Komunikimi i grupit parlamentar me Kuvendin është i qartë dhe nuk ka nevojë për të tjerë edhe për të diskutuar ai njoftim. Sikundër besoj që është tashmë një çështje e tejkaluar problematika brenda grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Referuar procedurave ligjore, Berisha tashmë do të duhet të depozitojë në Kuvend me deklarimin që është pjesë e grupit të PD për të bërë pjesë e tij. Pavarësisht të bllokimit nga socialistët pasi braktisën mbledhjen e fundit të komisionit hetimor, demokrati Ervin Saljani deklaroi se puna e komisionit do të vijojë. Në një deklaratë për mediat, Saljani bëri thirrje Kuvendit që të zbatojë vendimin e ndërmjetëm të komisionit dhe të dërgojë kërkesat për informacion në të gjitha institucionet. Ata kanë përcaktuar që ata të jenë 11, ne të jemi 5, porta atyre të jetë 2 metra, porta jonë të jetë 9 metra, arbitra të jenë përcaktuar nga ata, kur ndryn ata gjuajnë këmbëve të quhet faul, kur flasim ne në fush të jetë akoma më faul se sa jo, dhe ndërkohë tani marrin edhe topin edhe dalin nga fusha. Si që ka kjo logjikë kështu? Kanë marrë si kalamajt, kanë marrë topin, dije, pata për jo. Kërkojnë 5 minuta pushim dhe nuk dolën t'i japin llogari para qytetarëve që i kanë votuar, para socialistëve që i kanë votuar, para opinionit publik, kombëtar dhe ndërkombëtar që është i shqetësuar për këtë çështje, po menduan që do merrnin topin me vete dhe ikën si kalamajt se u shqetësuan. Kështu që në këtë kontekst ne do të bëjmë gjithçka për të rikthyer, për ta rikthyer në shina kushtetuese. Unë edhe njëri bëj thirrje administratës Kuvendit që të depozitoj dhe të dërgoj sot, jo nesër, kërkesat për informacion drejtuar institucioneve, sepse ka një vendim të ndërmjetëm të komisionit, nuk është vendimi im personal, nuk është vendimi i askujt personal, është vendimi ndërmjetëm i komisionit i cili është i detyrueshëm për të zbatuar dhe çdo vonesë, çdo abuzim përbën shpërdorim detyra në rastin më të mirë, në rastin më të keq, është bashkëpunim me grup të strukturuar kriminal. Më 15 prill 2019 e gjithë bota ndali syt në Paris, kur flakët po përfshinin katedrale Notre Dame. Sot pas 5 vjetësh restaurim, ndërtesa historike po bëhet gati për të hapur në dhjetor. Katedralja Notre Dame e Parisit po rifiton dal nga dal pamjen e sa ikon, pas gati 5 vitesh punimesh rindërtimi, pas zjarrit masiv që dëmtoi rënd çatin e saj dhe e bëri që kulmi të shkërmoshet. Më 15 prill 2019, një zjarr i madh shpërtheu në Notre Dame. Flakët shkatëruan strukturën e çatisë së monumentit dhe më pas u përhapën, duke shkatëruar majën, neosin dhe çatitë tërthorta, si dhe kornizat e tyre prej druri.
A dy CNN ka qëndër të paktat televizionës shqiptare që ka raportuar live nga ngjarje tragjike. Teksta historie sa e po shkatërrohej. Skelat që kanë rrethuar pjesën më të madhe të fasadës së katedrales kanë filluar të hiqen pak nga pak dhe një majë e re tashmë është e dukshme, pasi Parisi shënoi të hënën për vjetorin e 50 të flakëve. Jo pjesë e dizajnit origjinal të katedrales, e cila u ndërtua mbi gati 200 vjet, duke filluar nga mesi i shekullit të 12, maja 96 metra e lartë u shtua gjatë një restaurimi të shekullit të 19 nga arkitekti Eugène Violet. Rreth 500 punëtorë janë të pranishëm në vend çdo ditë, duke garuar me kohën për të rindërtuar katedralen, monumenti më i vizituar në Evropë përpara zjarrit. Presidenti francez Emmanuel Macron ka thënë se puna e restaurimit është në plan, me katedralen e planifikuar të rihapet për publikun më 8 dhjetor 2024. Ne kemi ardhur këtu në fund të dytarit të drekës. Ju kujtoj gjithnjëse për zhvillimet më të fundit dhe lajmet e ditës, mund të na ndiqni në çdo kohë në faqen tonë zyrtare në internet, adysen.com, sikurse mund të informoheni në kohë reale edhe duke klikuar në rrjetet tona sociale. Nesër në mesditë ritakohemi bashkë, deri atëherë mirupafshim.